Zoti Berisha nuk do t'jetë. Zoti Berisha nuk do t'jetë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Si është pazari? Ne gratë nga njëherë bëhemi mish për top për burrat, po karma is a bitch, Olta. Unë dhe familia ime nuk kemi përfituar asnjë centimetër katror truat shtetror. Zero! Projekt vendim për dërgimin e mocionit në lidhje me papajtueshmërinë e mandatit të deputetes Olta Gjaçka në gjykatën kushtetuese. Hapet votimi. Nuk miratohet. Partia Socialiste nuk dorëzon Olta Gjaçkën në gjykatën kushtetuese. Ky është lajmi i minutave të fundit që ka përmbyllur edhe seancën parlamentare të ditës së sotme, një seancë gjatë që ka nisur që prej orës 10 të mëngjesit. Për këtë nisim sot të flasim në frontline, ka një sit ju kem të nderuar teleshikues. Do të jemi së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, zotë e jinte në orën 21:00 dhe çdo martë në orën 18:30 minuta me frontline interview. Ky ka qenë një nga zhvillimet kryesore të sotmet në parlament. Ish ministria e jashtme në fakt i ka hedhur poshtë gjitha akuzat të drejtuara nga opozita, por jo vetëm, se në adresë të saj ajo ka përfituar nga investitori strategjik, pra partneri i saj, bashkëshorti i saj, me një vendim të firmosur nga kryeministri Edi Rama. Gjitha këto debate kanë shkaktuar jo pak përplasje sot në parlament dhe nga ana tjetër, po prap, një tjetër zhvillim i rëndësishëm i parlamentit të sotëm, ishte një kërkesë që mbase në fillim mund t'jetë kaluar me pak vëmendje, një kërkesë që Zoti Bardhi ka bërë pas mbledhjes së grupit parlamentar Partisë Demokratike në datën 3 prill, ku sipas dokumentit të dorëzuar sot tek Linita Nikolla, kryetarja e kuvendit, ka kërkuar revokimin e masave përjashtimore për gjithë deputetët në gjithë legjislaturën, duke referuar këtu dhe duke përfshirë këtu edhe Zotin Berisha, i cili ka qenë i përjashtuar që prej 9 shtatorit, e sikur se ndoqë me dhe për mes intros, ka qënë vetë deklarata publike, aso kohë e Zotit Basha e bërë publike. Mirë për to, diskutojmë sot dhe kam kënajsin të kemë sot në studio, zonjën Adriana Kalaja, faleminderit, kryetare gjykatës pranë Partisë Demokratike, kënajsit ju kemë në frontline. Faleminderit për ftesën. Luan Baci, faleminderit, deputeti Partisë Demokratike, kënaqësi ju kemi dhe juve sonte, faleminderit. E di që keni pasur një ditë shumë të gjatë në parlament dhe faleminderit që keni ardhur më një herë pas përfundimit të tij pas një seance maraton. Faleminderit. Poli Hoxha Alfa Press, faleminderit, mirë se vjen në frontline. Mendor Kikia, gazetar analist, faleminderit profesor, mirë se vjen në frontline. Zoti Baci, tani nisim së bashku me votimin. Votën tuaj pro, 72 vota në fakt kanë qenë kundër, 39 vota pro për të sjellë mosdorëzimin e Olta Gjaçkës në gjykatën kushtetuese. Për ta kujtuar me pak fjalë të thjeshta për publikun, u mblodh Këshilli i Mandateve, duhet të dilte me dy raporte. Partia Demokratike e dorëzoi raportin e saj, sot Partia Socialiste e ka bërë publike edhe për gjatë seancës. Ju patët pretendimet tuaja për mos publikimin në kohë dhe në fund Zoti Bardhi e tha edhe se çfarë do të votojmë, sepse nuk kishte dieni pra për çfarë do të votohi. Si e kishit ju pritshmërinë? A ishte diçka jashtë parashikimeve nga votimi i sotëm? Jo, absolutisht ishte çdo gjë brenda parashikimeve, se nëse majoranca do të kishte kurajon, do të kishte detyrimin kushtetues për të marrë veprim të tillë, nuk kishte pse ta mbante më shumë se një vit në sirtar. Një veprim që duhet ishte bërë para një viti e pak muaj. Pra mbajtja, peng, gjatë saj periude, dhe nxjerrja tashmë, ishte si rezultati i presionit të fortë të opozitës, të Partisë Demokratike, si rrallëherë duke dalë edhe kryetarja e gjykatës kushtetuese dhe kërkoi me insistim zbatimin e vendimit gjykatës kushtetuese për ta çuar vendimin nga parlamenti gjykatës kushtetuese, ishte e pritshme, të pakën për mua personalisht isha i sigurt 100% që një veprim i tillë nuk do të kryhej nga majoranca. Gjithsesi unë mendoj që sinqerisht e them këtë, për mua kanë vepruar shumë mirë. Për herë të parë majoranca po merr një vendim ashtu siç duhet ta marr për gjithë punën e saj. Pra marrin në mbrojtje një kolege të tyre, duke ditur që tashmë dhe duke parë që janë shumë deputet të majorancës, ministra, ish-ministra, pushtetar, që tashmë janë drejt spakut, janë drejt gjykatës,
Në këtë drejtim, ata patjetër do të bëjnë një veprim të tillë për të mbrojtur kolegët e radhës, se din mirë që do të vi shumë të tjerëve radha më mbrapa. Pra po insinuoni që kjo është një mbrojtje për të mos e çuar, mos kaluar zonja Gjaçka pragun e spakut? Po absolutisht është një mbrojtje që i bëhet, një mbrojtje mendoj që është shumë e pandershme për hirë së vërtetës, se kjo majorancë ngeli ka kaq koqë duke na bërë propagandë për gjyqë qytetarët që ne jemi zbatusit e reformës drejtis, ne jemi bërja e reformës drejtis, drejtsis, ata kanë qënë ata që bënë reformën, mbështetën reformën, nuk kontestojnë vendimet e gjykatave, mbështesin gjykatat, dhe me thënë, na kanë lodhur kokën në këtë drejtim. Dhe vjen një moment, kur ka një veprim procedural, sa ata nuk e din se çfarë vendimi do të marrë gjykata kushtetuese, ndoshta nuk është ndonjë shkelje, ndoshta gjykata kushtetuese merr një vendim pozitiv, pse janë trembur kaq shumë, pse janë friksuar kaq shumë. Dhe sot me një urdhër të posaçëm, të veçantë, kanë qenë që të gjithë blok që të kalonte numrin mbi 70 për të votuar kundër dhe për mos ta çuar vendimin për zonjën Gjaçka në gjykatën kushtetuese. Parë në këtë kënd vështrim, unë mendoj se është një kamban alarmi, sidomos për ndërkombëtarët, sidomos për ndërkombëtarët është kamban alarmi, për arsye se këtu duket që gjykata dhe çdo gjë tashti varet nga Rama. Dhe Rama, atje ku shikon që ka një problematik, atje ku shikon që nuk mund të ketë gjykatë që ta marrë në mbrojtje, se rasti i zonjës Gjaçka, pavarësisht çdo gjëje, është shumë i dukshëm që asaj i hiqet mandati. Është i njëjtë me rastin e zotit Koço Kokdhima, që ka qenë në gjykatën kushtetuese, apo të Ilir Beqës. Ishte i lehtë fare si rast, në krahasim me këtë. Në krahasim me këtë është i lehtë, po mirë, pavarësisht lehtë apo rëndë, fenomeni është i njëjtë. Pra, këtu hiqet mandati. Kjo mas, dhe dal en blok, e gjithë majorancës tregon që ata i kundërvihen gjykatave në momentin kur shikojnë që u preken interesat dhe flasin pro gjykatave kur nuk kanë interesa ose për ata që Rama do që t'i heqë i vërtet. Gjaçkën që do të mbrojë u dha urdhër dhe me kokë ulur që të gjithë e mbrojtën aty. Më ngacmua pak me faktorin kohë, mbajti një vit e 3 muaj. Një vit e 3 muaj. Nga ana tjetër, kryetaria e kuvendit ju bën juve fajtor për situatën parlament për 6 muajt e fundit. Shumë shkurt përgjigje. Si mund të jemi ne fajtor, thjesht se nuk kemi vajt në parlament, pse nuk e pengoi kryetaren e parlamentit mos vajtja jon kur ishte rasti për këshillin e mandateve për të mbledhur për të hequr imunitetin zotit Berisha? U mblodhën me njëherë e bën vetë dhe çuan. Atëherë edhe për rastin e zonjës Gjaçka, me mbi të këshillin e mandateve, pa praninë ton, e bënin këtë si formalitet që ishte dhe e bën gjykatë kushtetuese. Jo vetëm s'ka pasur vullnet, po kanë pasur një urdhër të formës presë që zonja Gjaçka nuk do të vinte aty, do t'i mbrohet mandati deri në fund, tashmë duke u vënë para një presioni të madh edhe të publikut, të opozitës, të ndërkombëtarëve, bën këtë veprim dhe dolën zbuluar në dritën e diellit që ne nuk duam ta dorëzojmë zonjën Gjaçka në gjykatën kushtetuese. Është shumë e dukshme kjo dhe mendoj që ishte një nga veprimet që duhet ta bënin për të dalë hapur dhe për të parë që kemi një majorancë thjesht që uzurpon pushtetet, thjesht që do t'i kontrollojë të gjitha pushtetet dhe absolutisht nuk ka të bëjë fare me drejtsinë. Poli, duhej hequr mandati sot? Kjo ka dy... Pra ti dërgoj kushtetueses apo jo? Pa tjetër, madje kushtetuesja gati e ka thënë me dimin e saj me dy dalje të kryetares të gjykatës kushtetuese dhe në një konferencë këtu në Shqipëri, po dhe tek zëri Amerikës që u pyet në mënyrë specifike. Dhe ata pak a shumë e kanë dhënë mendimin, por ka zhvillime të tjera, domethënë e gjithë historia tashmë është në SPAK, prona është e sekuestruar, dy çështje. E falsifikuar, dy çështje, për dy çështje se kemi jo vetëm çështjen e bashkëshortit, po zoti Gjaçka është dhe te një pron tjetër e madhe sekuestruar që është e Limonit në Sarand, po kohë kur ka qenë ajo ministre dhe një deputet tjetër i PS-s, shef shtabi i përgjithshëm zoti Kollçaku. Çështja është që Edi Rama, kjo duke që ishte një veprim politik, siç ishte një qëndrim politik shtyrja pa fund, puna e tyre, se këto shtyrit një vit e ca për të gjetur ato, sepse ne komentojmë vetëm atë që duket mbi ujë, po këta janë specialistë çfarë bëjnë në ujë për të gjetur të çara në kushtetuese, etj, për të mbrojtur dhe në SPAK, ndërkohë që SPAK-u eci përpara, dhe çështja është që politikisht, përfundimisht, Edi Rama doli hapur kundër drejtësisë së re me cilën mburret, domethënë, sepse gjykata kushtetuese është
ne dim sa vuajti sistemi drecis për të bërë e gjukat kushtetuse. Nërsa u plëcuat, sa u shty, sa ngelli, më mirë, thosht e dirama, djepi bosh. Qëndruam 3 vjet pa gjukat kushtetuse. Thosht e më mirë, se sa djali brenda, për këtë gjukat kushtetuse dhe tani nuk e logarit fare dhe ka kaluar të sovrani që quan aji ata shumisën e vetë deputetve. Po të vësh me, po të gjoj me vëmëndi fjalimin e zonjës Gjatshka, pasi sulmoj mediat, i kuetit Gjobagjini, snajperist, inkuzitor, që në fakt mediat për rasin e saj kanë raportuar vetëm spakun, punën e spakut dhe të gjukatës së posaçme. Qështja është që ajo tha një fjali, fix si kur recitoj ato direktivat e shefit. Tha dhe u, tha, po ja lë, do më thënë, unë, tani parlamenti ka shansin të tregoj që është sovran. Do më thënë, këj parlamenti, këj që nga sovran, dhe mbi drejtësin, kur ne dim që pushtetet ja të ndara, parlamenti ka punë e vetë, gjukata kushtetuset vetë, spaku të vetë, do më thënë drejtësia në përgjësi. Dhe mirë se erdhe Edi Rama dhe ti në frontin që sa vjen e zmadhohet anti-drejtësi. Do më thënë këtë radhë zyrtarisht. E qartë. Dhe Kalaja, a kemi një aksion kundër drejtësisë në këtë rast? Jo, unë së pari e lexoj si një mbrojtje të vetë parlamentit, jo për zonjën Gjatshka, do ta kishin hedhur me kohë poshtë, pra do ta kishin lëshuar, e gjithë ajo që ndodhi sot, dhe në fakt që ka prej një viti e pak muaj që nuk del në parlament për votim, është thjesht mbrojtja që po i bëjnë Edi Ramës, sepse aty është firma direkte Edi Ramës, është mbrojtja direkte Edi Ramës, dhe mbi të gjitha ka një nen në ligjin për investime strategjike, që nëse ata do respektonin ligjin, do respektonin kushtetutën, ligji e përcakton në nenin 19, që kur ka një vendim sekuestro, pa tjetër që këshilli ministrave do të referoj heqen e titullit për investitorin strategjik. Të ndiboj për diçka, ka i diçka më të thellë, do më thënë, se shtot zonja Kalaja. Kur është, e dini juve se kush është kryetari komitetit të investimeve strategjike? Që ka dhënë këtë investim strategjik, kur ndërkohë janë dërguar letra nga një 5.000-she tokë, 5.000 metra, janë dërguar letra... Të falsifikuar. Që është e falsifikuar. Që është në prokurori. Mirë që është në problema. Është quar në gjukatë në prokurori. Dhe kjo është akuza kërësore. Ju është quar ambasadave, është quar kryeministrit të Shqipërisë. Ju është quar gjithve. Kjo familja e cila ka luftuar kaq kohë që ja morën tokat dhe gjoja ja falsifikuar me një tjetër. E dini kush është kryetari i Komitetit të Investimeve Strategjike që ka dhënë këtë investim strategjik dhe ka për detyrë të verifikoj si pas një neni, nuk më kujtoj të fiksë të investimeve strategjike, që një pronë, kur të jepet investim strategjike, duhet kaloj në sit të mos ketë probleme, qoftë edhe insinuata, qoftë dhe ankesë, qoftë dhe ankesë që shikoni se kjo pronë ka probleme. Ato të dyja... Kriteri kërësor nga Agjencia Shtetërore e Katastrës. Më falë që të ndërpreva, të dyja ishin me probleme, si shdollin, të 2-5.000 metrë, të 10.000 metrat. E di kush është kryetari investimeve strategjike që për mendimin tim këtu duhet të thellohet spak? Kush është? Kryetari i bashkisë për tokat po flasim, apo? Jo. I komitetit të investimeve strategjike. Komiteti investimeve strategjike. Po, na i në oriento? Edi Rama, kryeministri. Ka që thjeshtë. Atje duhet shkuar, atje duhet drejtuar. Dhe dalim që njëkohësisht lidhjeve personale që ka me zonjën Gjatshka, me bashortin e Gjatshkës, të vjetra, të reja, se e mori nga biznesi, e futin parlament, etj. Është dhe vetja e vetë në tavë. Në qëse do ndiqet filli e timi deri në fund. Pra, le temi këtu që po kërkohet të ketë një mburoj për kryeministrin. Prandaj e thash se sot ato nuk mbrojtën Gjatshkën, sot ato mbrojtën Edi Ramën, sepse Edi Rama, ndryshe nga dy rastet e tjera, është i përfshirë direkt në vendimarjen lidhje me këtë çështje. Ashtu si që tha Zoti Hoxha, ka disa parashikime ligjore, jo vetëm në ligjin për investime strategjike, por edhe në ligjin për urbanistikën dhe zhvillimin e pronës, në ligjin për vetë qeverisjen vendore, që kur një pronë,
ka probleme në lidhje me falsifikimin, pra probleme të theksuara penale, siç është rasti konkret, në atë moment pezullohen gjithë procedurat për zhvillimin e pronës, për dhënien e lejes ndërtimit etj. Etj. Pra, ne kemi një agravim të kësaj situate, e cila lidhet me Edi Ramën. E dyta, siç e shikoj unë, është një shuplak e rëndë, në lidhje me reformën në drejtësi, unë e kam thënë gjithmonë dhe vazhdoj të them, nuk ka drejtësi të vjetër dhe drejtësi të re, ka vetëm një drejtësi dhe ajo drejtësi duhet bazohet në ligj dhe në kushtetut. Mos ekzekutimi i një vendimi të gjykatës kushtetuese në këndvështrim të ligjit, por edhe në pozicionin tim si avokate, është rënja e shtetit ligjor të së drejtës, sepse së pari ti refuzon të ekzekutosh një vendim të gjykatës kushtetuese që është i detyrueshëm për ekzekutim, por nga ana tjetër ka dy neme kodi penal që lidhen me refuzimin e ekzekutimit dhe mos ekzekutimin e një vendimi të gjykatës kushtetuese, këto janë neme penale. E treta, legjitimoj atë çfarë ne e kemi thënë me kohë, jo vetëm ne si opozitar dhe si Parti Demokratike, që këtu nuk bëhet fjalë për një reformë në drejtësi, po këtu bëhet fjalë për një manovër për të kap drejtësin, këtë drejtësin e re, që në fakt nuk është e re sepse janë të gjithë aktorë të vjetër, këtë drejtësin të cilën në fakt këto e shkatruan, nëse ne do bëjmë një analizë që është shumë e gjatë dhe nuk është momenti. Kështu që unë mendoj të gjitha këto na japin një rezultante shumë të rrezikshme, që ka dorën e Edi Ramës, ka dorën e kësaj majorance, që nuk ka reformë në drejtësi, që ajo ka kohë që ka dështuar, po mbi të gjitha, unë e çmoj si një rënje të shtetit ligjor të së drejtës. Zoti Kikia, si e pat gjithë të diskutim sotëm në parlament dhe votimin e fundëm në fakt për mos dorëzimin e Olta Gjaçkës, a ka PS-ja një mbrojtje politike për të, apo shkon për te, si kurse ishte dhe debati? Kisha asë një surprizë, surpriza do ishte nëse do votonin ndryshe, edhe pse do t'ishte krejtësisht arsyeshme që për hir të asaj gatishmërie që është deklaruar publikisht për të lënë drejtësinë të punojë, të thotë fjalën e vet ndaj gjithë atyre që sipas atij proverbi tashmë popullor han darda e rrush pa leje, mund të ishte krejtësisht arsyeshme që edhe çështja e zonjës Gjaçka të shurtojë nga gjykata kushtetuese dhe çfarë do vendimi që t'jepte kushtetuesia do t'i hiqte edhe opozitës argumentin politik për ta kontestuar këtë çështje. Megjithatë, mendoj që në tërë këtë histori duhet apo duhen konsideruar edhe le të themi ato argumenta që zonja Gjaçka apo kolegët e saj ngritën duke mbështetur pretendimet e tyre. Së pari lidhet me faktin që investimi i bashkëshortit të saj nuk është strategjik, pra nuk është me ligjin investimeve strategjike, por është një format tjetër që quhet investimi asistuar. Investimi asistuar është kur shteti të jep të gjitha ato përfitimet që të ndërton rrugën, elektrifikimin, ujësjellësin, kanalizimet etj. Etj. Dhe ndryshimi nga investitori strategjik është që në rast investitori strategjik është shteti ai që merr përsipër të gjitha ndrallat e pronësisë mbi truallin ku do punohet dhe çështja apo si thosh investitori strategjik u shpik si term për të pastruar terrenin nga mosmarrveshjet mbi pronën të atyre investitorëve të mëdhenj që do vinin nga jashtë dhe këtu haseshin me 7 pronar dhe pastaj dilte edhe njëri tet që i shkonte cepi tokës çike prona këtij tjetrit. Këtij tjetrit, po. Në këtë rast, duke qenë se prona e familjes së Gjaçkës, ku po ndërtohet ai kompleksi turistik, është përfshirë në historinë e falsifikimit dhe të manipulimit, nuk është marrë përsipër të zgjidhet nga shteti, por është zgjidhur në ato mënyra që tashmë dihen për shkak të asaj afere, pra nuk është një investitor strategjik. Po, do ta bëjmë diferencën në fakt. Jo, është. Vetë ligji ka dy mënyra. Ja, okay, se si jepet licenca investitorit strategjik. Pretendimi tjetër është që
ligji nuk ndalon që pjestar të familjes e një deputeti të bëjnë biznes. Ky është problemi. Tu është problemi. Tani, nëse do kërkosh të çara në ligj... Dhe zonja Gjaçka është antare komitetit që ka dhënë këtë, dhe është justifikuar, do më thënë që unë kur bërë kjo... Dola nga mledhja, nuk votova. Të lutem regjia dhe wallin pas shpinësimet, lutem. Tani, në politik... Funksionojnë dy gjëra, siç funksionojnë edhe në lëmin ton të medias. Funksionon ligji, funksionon dhe etika apo morali. Dhe nëse në ligj mund të ketë të çara hapësira për të mos mbajtur përgjegjësinë, mendoj që këtë situatë mund ta zgjidhte fare mirë një përgjegjësi politike, që do të ishte një dorëheqje për të shëshuar të gjitha... Kjo është, që them, është, po është mënyra e dytë, ka dy mënyra se si shpalet me ligjin për investime strategjike, investitori strategjik, pa të ndërprerë, ke shumë të drejtë në ato pikë, po prapë quhesh investitor strategjik. Dhe problemi i asistura apo strategjik? Jo, shumë në rregull, por është pjesa investitori strategjik. Dhe vetëm diçka për të shtuar, nëse jemi brenda zbatimit rigoros të ligjit, ashtu siç edhe zonja Gjaçka sot ka mbrojtur veten, apo kolegët e saj e kanë mbrojtur atë, ato e kishin shumë të lehtë. Vendimet e fundit të gjykatës kushtetuese kanë qenë pothuajse të gjitha pro qeverisë dhe pro kuvendit, kështu që nëse ato do të ishin në të drejtën e tyre se kanë zbatuar ligjin për investime strategjike, se kanë zbatuar ligjin e procedurave të kodit penal dhe ligjin e kodit penal, atëre, zonja Gjaçka dhe gjithë kuvendi mund të thoni shumë thjesht, le t'ia lëm gjykatës kushtetuese. Por situata në këtë, aq empleksur, aq e futur në një zullum të madh, sa që ato vetë edhe në gjykatën kushtetuese që e kanë bërë vetë, që e menaxhojnë vetë të paktën në 7 apo 8 anëtar, ata kanë patur frikë që t'ia dorëzojnë të pjesë gjykatës kushtetuese. E gjallë, ja, për ta sqaruar, po. Një qëtë mandati. Po pra, sepse është situata aq shumë me probleme të rënda procedurale dhe penale, sa që ato nuk kishin siguri për ta çuar në gjykatën. Ja, le të hedhim një sy në fakt në ligjit për investime strategjike në Republikën tonë, shërbime ndaj investitorit të asistuar në emër 21, sepse bëhet fjalë pikërisht për këto dy terma, të cilat kanë ngjarë në debat. Po, favorshëm se thjesht investim strategjik. Investitori i asistuar nuk të jep tokën falas. Po, ja, ja le të shohim me situatën e vetëm kaq, po shikoj të mbështet me të gjithë pjesën e tij. Diskutohet pra edhe. Po, thash ndryshimi vetëm strategjik është. Çfarë përfiton një investitor i asistuar në numër 21? Kryerje të veprimeve përgatitore, përgatitje të dokumenteve dhe aplikim administrativ me procedurë të përshpejtuar nga agjenti asistues, trajtim me prioritet, përgatitje së dokumentacionit, dhënje së mendimeve apo ndjekje në procedurave për përgatitjen dhe realizimin e investimit strategjik. Konsolidimin e tokës, programe mbështetëse, mbështetje me infrastrukturë ndihmëse, vënje në dispozicion të pasurive të palueshme shtetërore për zhvillimin dhe realizimin e projekteve investuese strategjike sipas legjislacionit në fuqi. Për këtë rast, flasim për rastin e asistuar. Në pikën e fundit, në këtë rast, në pikën e fundit, 3 për 30 vjet, gjithë plazhi përpara. Po, jo, nëse do shikojmë atë pikën e fundit që sapo pam, pra, nëse ky është rasti, pra, nëse ti ke një sipërfaqe të mjaftueshme të pronës dhe kërkon që të kesh edhe një pjesë tjetër për shkak të një hoteli me 5 fije etj. Këtu vjet në dispozicion ajo prona shtetërore me një çmim 1 euro etj. Por ka marrë në përdorim plazhin dhe 5 mishi i falsifikuar. Patjetër. Si është falsifikuar ai? Sikur ka qenë sikur do të shikoj tani. Meqense është i asistuar, ai ka qenë pronë shtetit. Shko kur është bërë shkelja te një 5 mish. Dhe ishte e kanë falsifikuar, ka falsifikuar sigur e ka poli dhe poli ja ka shitur për një çmim çesharak. Me gjitha të, tu ka një problem. Ne duhet të qëndrojmë në parlament. Ja, ju lutem. Ne në parlament diskutojmë problemin e zonjës Gjaçka. Problemet e tjera pastaj janë objekt i spa. Po, që mos të bëjmë gjykatë. Problemi i zonjës Gjaçka është shumë i thjeshtë, është shumë i thjeshtë, duke qenë antare e komitetit të dhënjes investitorit strategjik.
Thjesht kjo nuk duhet të ishte pjesë aty. Po, nuk ka qenë pjesë asambleje, pra ku ka qenë pjesë? Është antare e Këshillit të Ministrave dhe është antare e Komitetit, është de facto, ju lutem, pak rëndësi ka. S'ka qenë antare, po shpjegoj, apo nuk ka. Jo, kjo është, ja të lutem, zonja Kalajat, të them edhe u dy fjalë. Nuk ka lidhje fare se ka qenë pjesë e mbledhjes apo nuk ka qenë, mos vjen në mbledhje fare. Ajo është pjesë, ajo është antare aty. E ka konfliktin e interesit brenda. Pra në këtë drejtim ajo është e rrëzuar. Kaq diskutohet në parlament dhe ne me këtë duhet merremi në parlament. Parlamenti nuk gjykon pastaj gjithë procedurat e tjera, shkeljet ligjore, falsifikimet që mund të jenë, ato janë objekt i spakut dhe organeve gjyqësore. Në këtë drejtim majoranca sot ka dalë vërtet zbuluar. Çfarë pengon majorancën që të thot, po, ne dërgojmë gjykatë kushtetuese në qofse ka shkel ligjin për konfliktin e interesit. Kaq, nuk e dërgon se e di mirë që e ka shkelur, nuk e dërgon se kanë qenë të dërgjeshëm se jo pa qëllim nuk ka marrë pjesë në mbledhje, pra ka menduar se mund të shpëtoj nga kjo duke mos marrë pjesë në mbledhje, por kjo është një naivitet që e kanë menduar një gjithë të tilë, se ti je në konflikt interesi, kjo është e shkruar e zezë mbi të bardhë, ka që thjesht është, por aroganca e këtyre pushtetarve, aroganca e kraj majorancë e ka arritur deri aty sa nuk shikojnë më nga sytë dhe ata thonë që ne mund të bëjmë çfarë të duam dhe absolutisht nuk ka asnjë lloj problemi që ne të na sulmojë dot kush. Tani dolën zbuluar dhe kjo është fal opozitës, për hirë së vërtetës, fal punës që ka bërë opozita me dokumentacion për ta bërë publike. Luftë e opozitës një vit e pak muaj për ta çuar në parlament, ky ishte qëllimi ynë. Më vjen keq, qëllimi ynë ishte ne ishim të sigurt që ata nuk do ta çojnë gjykatë kushtetuese. Ne ishim të sigurt që ata do ta mbrojnë me çdo lloj mjeti, mënyre dhe forme, por ama ne arritëm i detyruam ta çojnë në parlament, të dalin zbuluar aty përpara qytetarëve shqiptar, të lënë më retorikën. Nëse e keni përmbushur. Ne kaq kemi detyrë se ne nuk bëjmë dot më tepër. Ne kartonët e tyre nuk mund t'i ngrëm si kartonët tan që të votoj kundër aty siç votuam ne dhe të vinte në gjykatë kushtetuese zonja Xhaçka. Ata e kishin marr vendimin paraprakisht, me kokulu rrinin pjesa dërmuese e deputetëve të majorancës, por e kanë vendim politik dhe nuk dilin dot pavarësisht se lozën me fjalët që do ta lëmë në dorë të deputetëve. Për herë të parë, po e lënë në dorë të deputetëve një vendim politik që merr majoranca. Jo, ata shpesh herë dhe në gjitha rastet mblidhet grupi parlamentar dhe vendos përqendrimin politik do të mbajnë për votimet, aq më tepër për votim të tillë që ka sensibilitet te qytetarët, ka sensibilitet publik. Pra, jemi tek kjo pjesë tashmë majoranca përfundimisht e shikon që përpara gjyqësorit ka probleme shumë të mëdha. Ata kanë shtrënguar radhët, janë bashkuar dhe tani e tutje un kam mendimin do të shikojmë vërtet zhvillime shumë të çuditshme brenda majorancës, për arsye se e dinë që janë zbuluar para spakut dhe do të mbrojnë veten. Mbrojtën Xhaçkën këtë radhë, do të fillojnë të mbrojnë njëri pas tjetrit të gjithë, hodhi sa hodhi poshtë, tashmë do dalin në mbrojtje njëri tjetrit, se s'kan çfarë bëjnë. Po, ligji e përcakton qartë, ka një kronologji të zbatimit të neneve dhe ne nuk mund të shkojmë për shkakun tek neni 20 ose tek 21-shi në rastin konkret. Ky është për asistuar. Përpara se këtë të detyron ligji. Pra ti nuk mund të shkosh në nenin e fundit, nëse ti nuk i merr me radhë zbatimin e gjithë neneve që duhet të zbatosh në dhënien e një titulli si investitor strategjik. Kështu që unë e ceka dhe pak më herët, për para se të flasim për nenin 21, është nenin 19 që të përcakton qartasi që nëse gjatë shqyrtimit të dokumentacionit vjesh në djeni të një vepre penale, të një falsifikimi të dokumentave zyrtar etjerë, ti e detyruar si agent shtetror të marrësh masat e nevojshme për të mos e dhënë këtë. E dyta, Me realisht zonja Xhaçka, jo ka shumë interes për publikun, realisht zonja Xhaçka mund të ketë dalë nga mbledhja, por duke qenë se zonja Xhaçka është antare e qeverisë dhe duke qenë se zonja Xhaçka me kodin e familjes është pjesë e regjimit pasuror që ka bashkëshortësia, fituar familja, pas martesën, pra gjysmën e përfitimit të kësaj procedure nga kryeministri, qeveria dhe komiteti investimeve strategjike është përfituese e zonja Xhaçka. Dhe për ta mbyllur me këtë pjesë, vendimi sotëm është dhe një
sinjal për organin e drejtësisë të strukturës posaçme SPAK, për t'i thënë që përsa kohë që ne kemi këtë mbrojtje ndaj këti zulumi, edhe juve mos e qoni mëtej etimin e SPAK-ut. Pra, për mua, është goditje e drejt për drejt ndaj SPAK-ut. Ndaj SPAK-ut. Mirë, lutem regjia, në ndihmua dhe me investitorin tjetër atë strategjik, shpronësimin e pasurive, këtë tjetë strategjiku, po. Shpërnësimin e pasurive të paluajtshme prom private për të mësuar zhvillimin e realizimin e projekteve investuese strategjike, miratimin nga ana e kuvendit, jo vazhdimi. Ky është ndryshimi, por nuk ka të bëjë në një jetë madhe, më thonë. Unë sola vetëm për korrektez. Jo, jo, ka të drejtë, edhe aty në ato që ka një lloj diferencë, jo ka. Ka një diferencë, ta kupton e publiku se po jo, ne po merremi me çështën, nëse do merremi me çështën, të bëj shumë. Pjesë e investimeve strategjike vetëm ndryshon procedurën. Është pjesë e investimeve strategjike. Është në konflikt interesi. Është ndrim politik. Deputeti mbyllet kapitull. Me deputeti është në konflikt interesi me ty hyrë gjithatyre me këtë që a mund të përfitoj një status deputeti apo jo? Ka çfarë thjesht? Ka që thjesht është. Zoti Kokdhima e kishte shumë herë më të thjesht problematikën. Në fund fare kishte një firmë biznes dhe kishte bërë një dhe kontratat i kishte lidh përpara se të kishte marrë betojë. Përpara se të marrë një tender, edhe kontrata që marrë më parë. Edhe për 30-40 mijë euro dhe prapë çfarë bën? Dhe prapë ia zun shkelje. Pra ishte thjesht problemi, fenomeni, ne këtu diskutojmë fenomenin. Përfitimi fenomen, që ti merr ku vjen nga mandat. Ishte parimor atëre Edi Rama, po jo mos e u fuqizua në ju Koço Jo, pra kishin natë dhe janë jo politike ishte. Ndjente, ndjente rreziku nga zoti Kokdhima. Po, duket sigur e ka më në krah. Doli jashtë kontrolli. I doli pra jashtë kontrolli, se do të ndjente më. Ishte goditje. Po, mirë, në fakt ndjekim tani mendimin e regjisë, lutem edhe reagimin që ka pasur, një pjesë reagimit fjalës së zonjës Gjaçka sot në parlament, ku sigurisht e tha dhe Poli, në fakt ka pasur edhe akuza ndaj mediave, edhe ndaj opozitës dhe sipas saj ajo ka hedhur poshtë të gjitha këto akuza dhe nuk ka përfituar asnjë para nga fondet publike, zero, tha zonja Gjaçka. Ndjekim këtë material shkurtër dhe kthehemi sërish frontline. As një centimetër katror truall shtetror, zero. As një lehtësi procedurale të ndryshme nga gjithë të tjerët, zero. Kjo është e vërteta. Dhe dini çfarë është përfitimi nga statusi i investitorit strategjik të asistuar, sepse nuk është as pak i barabart me atë të investitorit strategjik të ashtuquar të rritë që thoni ju. Bardhi, po bolë tani, bolësejt e Përfitimi që në çdo rast, ligjërisht nuk i atribohet fare drejt për drejti personit bashkëshorti tim për një investim në hoteleri që kur mos u bëft pas gjithë kësaj balte të pamerituar që solli në jetën tonë, por kompanis e cila në një të ardhme do të menaxhoj aktivitetin. Dhe Gjigia, si të duket mbrojtja që bëri sot zonja Gjaçka në parlament edhe duke marr pak edhe nga gjuha që ka përdorur? Duhet kuptojmë një gjë. Parlamenti është një arenë politike dhe përderisa çështja mbeti të ndahet aty, padyshim aty do bëhet politik. Zonja Gjaçka normalisht do mbrohet, nëse do kishte patur një vendim të mëhershëm, kolegjal, politik, brenda partisë, për ta çuar SPAK-un që është në gjykatë kushtetuese, unë besoj që zonja Gjaçka as nuk do mbrohej, apo do kishte një mbrojtje më të moderuar se sa kjo, por kjo është, si thosh, edhe paralajmërimi i asaj që do ndodhte më pas në parlament, që me shumicën e të gjitha votave të socialistëve në seancë, çështja nuk u rekomandua që ti shkonte gjykatës kushtetuese. Thash, argumentet që zonja Gjaçka ngriti janë ato për cilat ne folëm pak më parë dhe i unë personalisht i sola në këtë studio për korrektes të debatit, por gjithë historia e kësaj kontrate që ka marrë bashkëshorti i saj, nuk është se e distancon thjesht ai ndryshimi i formulimit nga investitori strategjik apo i asistuar. Apo i asistuar, sepse ndryshon vetëm një gjë e vogël, aq më shumë pasaj kur kemi të bëjmë edhe me një po trot shumë bëhet kemi një kryebashkiak në burg më të pra, për atë. Kemi një histori. Kemi një kryebashkiak në burg. Kush e urdhëroi kryebashkiakun të bënte atë gjë që është? Prona, vetë prona është sekuestruar.
vet prona është sekuestruar. Si mund sekuestruar prona nëse nuk ka probleme? Kryetarin e bashkisë vetëm për një aprovim, vetëm për një aprovim dhe, dhe nuk është ai firma kryesore në këtë histori. Ai është thjesht kokë turpu për të mbyllur dhe probleme me Fredi Belerin edhe në mbrojtje të Edi Ramës. Dalim nga situata. Vemi në diskutimin e një çështje që ka shumë diskutim. Situata shumë e thjeshtë. Zonja Gjaçka nuk ka lidhje me problemet e tokës, pronësin, po i supozojmë se ato nuk kanë asnjë lloj problemi. Ka një problem të vetin si antare e Këshillit Ministrave, është në konflikt interesi me marrjen e statusit investitor strategjik. Ktu mbyllet kapitulli. Të gjitha diskutimet e tjera, qëndrojnë apo nuk qëndrojnë, janë objekt i hetimit të SPAK-ut. Vetëm me këtë problem, zonja Gjaçka dhe majoranca sot duhet të mbajë një qëndrim që ti nderonte për para qytetarëve shqiptarë. A mendonë që një dorëheqje e vetë dhënë nga zonja Gjaçka do të ishte më mirë në këtë rast? Absolutisht, nga ana morale do të ishte vërtet një shembull shumë i mirë. Nuk është që, themi dhe një gjë, mos të nisemi dhe gjithmonë të gjykojmë që pse do të bëjë një biznes bashorti saj, vllai saj, është normale, jemi në një ekonomi tregu. Ne diskutojmë, nuk kemi fundë në orëve të para të 90-s, kështu që edhe absolutisht ka katapultimit në politik, pastaj doli prap. Absolutisht. Biznesi ka vazhduar, nuk është personalisht nuk kam asnjë lloj. Do të biznesit kur ishte zonja Gjaçka antare komitetit. Ta mbaroj, zonja Kalaja ta mbaroj. Problemi është që ne nuk duhet jemi kundër biznesmenëve, kundër investimeve, kundër. Ne çetasërojmë këtë frymë, domethënë. Absolutisht jo. Por problemi flasim për një deputet, flasim një deputete, flasim për një politikane që ka një ligj dhe ka një konflikt interesi, që është miratuar me ligj. Mund mos të ishte ky ligj, të lejoj, do ishte e lirë të bënte dhe s'kishte absolutisht asnjë problemi. Tu është një dobësi, është një neglizhencë, është një moskujdes ose një arrogancë që ne mund të bëjmë çfarë të duam. Në këtë rast ke shkel ligjin, është mbyll kapitulli këtu dhe ne këtu duhet të ndalojmë. Është shkel ligji konflikti interesit, zonja Gjaçka e humbet mandatin, çfarë do lloj qendrimi të mbaj majoranca. Madje unë do të shtoja që përsëri nuk mbaron historia këtu, deputetët e opozitës përsëri mund ta çojmë në gjykat kushtetuese një pesta e deputetëve, megjithëse tu është pyetja tani. Megjithëse nuk e di. Çfarë do të bëni ju? Si do të bëni mbrapa? Ta çojmë deri në fund mendimin. Nuk e di se gjykata kushtetuese, pasaj se ne flasim në këto momente flasim që bravo gjykata kushtetuese, kryetare gjykatës që doli dhe tha është e paimagjinueshme që të mos zbatohet vendimi i gjykatës kushtetuese dhe të vijë në parlament, të vijë në gjykat një vendim që duhet vinte. Por mos harrojmë se kjo gjykatë kushtetuese ka qenë që kur një pesta e deputetëve dhe më shumë i quam në gjykatë kushtetuese rastin e kryetarit Partisë Demokratike doktor Berishës për ta ripar, ata e kthyen mbrapsht dhe thanë që ishte kërkuat interpretimin e 1973, tamam. Po, të 1973 të gjykatës. Dhe çfarë thanë? Dhe çfarë thanë? Jo me zotin Berisha, jo, po ishte për zotin Berisha. Tamam, për 1973. Kjo do të thotë kjo. Kjo do të thotë që s'kan as me Ramën as me Berishën, është. Ja, një minutë. Jo, tjetër gjë do të them. Lemosjen, po zbatojmë kushtetutën. Ju lutem pra se është. Po mos e fusë. Jo, po them këtë. Po them tjetrën që në këtë drejtim bajtë një qendrim tjetër. Absolutisht doja të thosha që dhe në qofë se ne e qojmë, një pesta e deputetve, ata thanë që jo, nuk e kini ju tagrën për ta sjellë këtu, po duhet ta sjellë kuvendi. Se kush është kuvendi, unë nuk e di, kuvendi është Godina, që duhet ta sjellë, apo duhet të jenë mbi 71 deputet që ta qojnë, po jo, me këtë shumicën, por nuk e ka të qartë. Kushtetuta e thotë Shqip, një pesta e deputetve e qojnë aty, një pesta e deputetve, një pesta e qojnë dhe ajo nuk e mori parasysh, gjykata kushtetuese, të shikonte në 73, ta interpretonte. Pra, në këtë këndvështrim, në qoftë se ne, për këtë rast, një pesta e deputetëve do ta çojë gjykatë kushtetuese. Çfarë qendrimi? U fut në zhdia, ku se fillonte me 73-in, edhe në pikat e tjera ishte futur masa e Berishës. Jo, ora sill 73. Jo, neni 73.2 kërkonin ato. Pra, ato thonin në rastin e parë. Dihesh puna pasaj. Kërkonte autorizim apo jo? Interpretimi i neni 73 e rëzot dhe automatikisht pastaj masën që u marrë dhe futën dhe masën e... Së futa si gje pra dojnë ata... Bere lezohet tani sa... Po jo pra si për masën e parë për mirë, po e përsërisim prapë është shumë e sigur dhe nuk e fusim atë. Do ta marri parasysh gjykata kushtetuese. Përgjigja nuk ishte e tillë. Pse kini futur dhe këtë pikë? Por ishte që nuk e kini futur dhe Berishën është përgjigje. Ju lutem, përgjigja poli ishte nuk kini të drejtë ju si një pestë e deputetëve.
Pra, kjo ishte përgjigje shumë e pakuptueshme. Duhet ta sjellë parlamenti shumica. Kush është parlamenti? Parlamenti duhet të jetë 70, atëherë majoranca paska të drejtë ta çojë gjithmonë. Po jo mor zotrin, nuk është kështu. Pra, qendrimi gjykatës shkrektuese në këtë rast ka qenë lexuar atë më kam në kokë, më vjen keq tani. Për rastin Berisha të thot tekstualisht. Ato e kanë devijuar vet, po nuk është ky interpretimi. Emra të sillni juve nga kuvendi, emra të përveçëm. Aty shkon apel, shkon gjykatëlar. Nuk merr, nuk është kushtetuese. Neni 73 nuk është emri përveçëm. 73-shi po kishte futur dhe Berishën në shkresë mos zotrin. Merru me neni mos. Pika 2-3, po jo më valla se si ndan ajo. Po më fal, po ato kanë shumë çashku. Më fal. Kan shku me një objekt konkret. E kishit futur Berishën në mënyrë artificiale aty brenda. Jo, jo, po nuk ishte artificiale. Zoti Hoxha, kërkesa është bërë me një objekt konkret. Pra është thënë interpretimi i nenit 73.2 e kushtetutës, që në rast kur merret kërkohet masa ndaluse detyrim paraqitje dhe heqja e pasaportës për udhëtim jashtë shtetit, a duhet apo jo autorizim nga kuvendi? Kjo është shumë në rregull. Kto ka kërkuar? Tani çka ka thënë gjykata kushtetuese? Jo, jo, pse këtu pra ke pikën 2-3 në 2 pika? Jo, jo, ke dyshi, këtë ka kërkuar. Jo, 1-5-ta, më fal. Dhe çka ka thënë gjykata kushtetuese për ta hequr ta vetja? Jo, jo, nxirreni. Unë jam e gatshme të bëj debat për këtë. Po di përgjigjen. Ato janë marrë me rastin e Berishës dhe kanë thënë o duhet ta sjellë Berisha pasi të kaloj gjithë fazat e gjykimit, o duhet ta sjellë kuvendi, pra shumica. Ndërkohë që ligji thot, kushtetuta thot, që 1/5 e deputetëve dhe presidenti nuk kërkojnë legjitimim në gjykatë kushtetuese. Në votimin e sotëm në kuvend, a ka më hapësirë që deputetët e opozitës ta adresojnë çështjen? Shiko, unë mendoj, dhe jo vetë mendoj dhe nga konsultimet që kam bërë, ne mund të bëjmë një kërkesë Linda Nikollës, sekretare kuvendi, që këtë vendim, siç u mor në parlament, ta çojnë gjykatë kushtetuese, edhe që e votuan ndryshe. Po, sepse e keni këtë tagër për ta bërë. Po, ta çojë, e ka detyrim ta çojë. Po mendoni ju se Nikolla e çon një vendim të tillë dhe gjykata kushtetuese e rimerr, e rishkyrton pavarësisht vendimit të kuvendit dhe rrëzon dhe jep mandatin xhaçkës. Po, ne çfarë duhet bëjmë? Mendimi im gjithmonë, duhet çuar për shpërdorim detyre Linita Nikolla, në qoftë se nuk e çon pas një kërkese që mund i bëhet. Pra, opozita nuk do të ndalojë në këtë drejtim, jo thjesht për zonjën Xhaçka, sinqerisht un personalisht kam respekt në distancë për zonjën, shumë zonje serioze dhe nderuar, por ne merrem me fenomenin. Fenomeni duhet që të jetë në këtë drejtim, duhet të jetë domethënë në qendër të vëmendjes dhe ne nuk duhet ta anashkalojmë. Kemi pengesë përpara. Po, kemi pengesë një majorancë që absolutisht nuk lëshon pe dhe po ju them që kjo majorancë nuk ka qenë e tillë më përpara nga ana formale. Formalisht ata thoshin që çdo gjë në gjykatat nuk diskutohet vendimi i gjykatës, nuk interpretohet vendimi i gjykatës dhe flisin për gjykatat e shkallës para apo të apelit, që madje flisin për gjykatën e apelit për këtë Blerina Muçon, që pranoi pal atë që ishte pal, që e rrëzuan që të gjithë u shkarkua dhe nga vetimu dhe nga vetimu dhe përsëri majoranca thoshte vendimi i gjykatës së apelit nuk diskutohet. Ju diskutoni vendimin e gjykatave. Ndërsa këtu kemi vendimin e gjykatës kushtetuese, gjykatë supreme është më e larta, e pa diskutueshme, e pa interpretueshme, është ligji vet. Dhe këtu i del kundër gjykatës kushtetuese pa pikën e turpit me urdhër gjithë parlamentarët atje me kokën ulur dhe votojnë pro mund të meqense është e drejta e zonjës Gjaçka të justifikojë dhe të mbrojë veten, është brenda dhe bashkohem. Ajo ka bërë mbrojtjen e saj, është e drejta. Ama jo për të thënë gjysmat e vërteta në publik, sepse është e gënjeshtër. Me të vërtet, mbase jemi përpara rastit kur nuk kemi të bëjmë me një pronë publike. Po të gjitha ato shërbimet e tjera që do i bënte shteti në favor të këtij titulli që kishte marrë si investitor strategjik, që nga rruga, instalimet elektrike, ujë etj. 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 A nuk kanë të përbëjnë me shpenzime publike? Pra, ato janë lek të buxhetit të shtetit që në 50% të shumës përfitohen dhe nga deputetja që kushtetuta dhe ligji e ndalon. Po, në parim nuk ndalohet që familjarë të një deputeti të bëjnë biznes. Jo, të përfitojnë nga prona publike dhe nga parat publike.
konflikti interesit parashikon kur ky biznes bëhet me fonde publike, pra bëhet në marrëdhënie me qeverinë. Për këtë po flasim. Për këtë po flasim. Gjithë historia për të qartësuar 50% i investimit të rrugës deri tek hoteli, a do ta përfitonte edhe zonja Gjaçka se është në bashkëshorti? Pra ka një regjim pasuror të përbashkët, 50% instalimeve elektrike dhe të ujit e tjere tjere. Pra gjithë investimet që do bënte shteti në favor të këti statusi që është dhënë, a do ishte përfituse gjysmë e kësaj zonja Gjaçka? Zonja Gjaçka, pra ndaj dhe ne e kemi këtë problem. Që të mirte statusin e investitori strategjik, që është goxha mirë, i të doreqen, kështë nuk kryet herë, dhe s'kishtë e s'mo problemi. Zonja Gjaçka, po që është e asistuar, investitori strategjik e asistuar, jo strategjik, jo strategjik, sepse në fund të Zonja Gjaçka me më pasë separat i ka kompania në fund. Jo, jo, është investitore strategjike, Zonja Gjaçka, më falë, është investitore strategjike, por bëhet dalimi midis pronës publike dhe pronës private, e para. Përfiton, apo pës përfiton, kjo që të zonja Galaja, përfiton nga shteti. Gjithë shpenzime që do bënd të shteti janë para tona, janë para publike. Ka që thjeshtë është? Në prom private, ka shumë të drejtë, është në prom private, por dhe ata që janë investitor strategik në prom private, të ka thënë sot zonja Gjaçka? Po, në të drejtë, por ama kanë mardhënë në shteti. Kemi parasysh një gjë. Ka të drejtë dhe të shprosë në shteti. Një ishë deputet, një biznesmen një orëve të para, ka kryer investime, ndoshta më të mëdha se sa ky për cilin po flitet. Por asnjëri nga ne nuk e di. Publikut nuk i ka interesuar, opozitës nuk i ka interesuar. Ka qenë të drejtën e vetë. Është një sipërmarrës që është duke bërë punën e tij. Historia u shndrua në çështje pikërisht për shkak të këtij raporti që ka me zonjën Gjaçka dhe zonja Gjaçka në atë komitetin me fondet publike. Zoti Baçi, sepse nëse zoti Gaçi do kishte shkuar në Durrës, do kishte blerë një hotel dhe pastaj do kishte bërë një hotel 3 herë më të madh aty. Po, s'ka problem fare, s'më do të shkoni thjesht për t'ia përuruar dhe për të thënë që sa i bukur që e ka bërë, siç kanë bërë të tjerë, etj, etj, se nuk është krim të investosh edhe të përkundrazi, të zhvillosh. Kundrazi. Por gjithë historia mplekset kur këtu kemi të bëjmë me kaq shumë e thjesht. Oli, vendimi sot në parlament ka prevaluar mbi një vendimarrje që mund të ishte ndryshe nga gjykata kushtetuese? Po, shoh, dëgjoj, ne në fakt jam dakord me gjithçfarë, edhe për biznesin në përgjithësi, të zhvillohet pronat. Nuk po futem edhe mënyra, shko tani. Këtu ka një. Këtu ta sqarojmë, nuk po bëjmë gjykatën dhe nuk po gjykojmë zonjën Gjaçka. As për cilësinë, as për pronat, as për lidhjet se si janë falsifikime. Ka njerëz në parim për të folur. Ka njerëz në burg ku kthem, ka një kryetar bashkie që vetëm ka thënë, "Ok, ka hetim etj etj", domethënë nuk diskutohet që kish ka pa, po tani që ti jemi fair, ti jemi të drejtë. Do rinte prokuroria, ta mbante në sirtar atë denoncimin e asaj familje në qoftë se ky s'do ishte shok i kryeministrit dhe kjo s'do ishte ministre, do ta firmoste ky, do jepte rekomandimin kryetari i bashkisë për atë drejtorinë e territorit që kjo është edhe për shumë pak ditë, edhe për shumë pak kohë. Prit, do ta bënte gorua i shkret, mos kujton se ne themi korrupsion, shpërdorim detyre. Nuk ka shpërdorim detyre dhe korrupsion vetëm na zarfin edhe fute në xhep. Ka dhe korupcion të influencuar politikisht, të thot shefi i madh, bëje këtë, se ti do mbash, do kandidosh prap, do bësh prap deputet, do bësh prap drejtor, dhe nuk merë lek, po prap e konsumon atë gjë. Êshtë përfitim, përfitim, e një loj interesi. Dhe kjo buron nga pushteti. A kemi, pyetja është kjo, ti eshim gjitha këto. A kemi gjithë të shkele që janë bërë shmarto ka shtetërore, është falsifikuar, këti tjetërit janë falsifikuar, pronat janë registruar në kadastrë, bashkia është futur në loj, prokuroria e rethit ka bërë, sikur s'ka ditur gjë, vetë Komiteti Investimeve Strategike, është njoftuar kryeministri me letra nga kjo familje shkret, nuk kam pyetur fare. Tani, ne pyetja që bëjmë neve, po të më ndodhte mua, po t'isha unë, zoti Gaçi, po të ishte çdo shqiptar tjetër zoti Gaçi. Që s'është zoti Gaçi shok i kryeministrit, që nuk e ka gruan, që nuk e ka gruan ministre, apo të ka gruan në rrethin e ngushtë, se ne duhet të flasim edhe çik politikisht. Rilindja, kush është Gjaçka, Rilindja, se nuk socialistë Gjaçka. Ja të pyeson. Kush është Rilindja që krijoi? Këta janë prurit e reja. Dhe të gjithë këta, në qoftë se për këta nuk do
për këta, a shkelur syri në ipotek, në këtë, në këtë, ka që është ajo që duhet të themi në, me të tjeret mere drejtësia. A mund të bësh ti një investitor strategjik, një gazetar, një analist që vjen, a bësh do të kolaj një investitor strategjik? Pjesë e rethit të Edi Ramës, e Rion Bedia, edhe gazetar në mënyrat të tjera, kolektan që është e turshme, janë bërë në mënyrat të tjera më të tërthorta, me ndikimet e tyre, lexo dhe raportin sot të Freedom House, se u shje dhe edhe pjesa janë, se nuk del skema. Jo, skema e krimit të organizuar, skema e korupcionit. Është, kur diskutojmë neve për shumë, që Ervis Martina i mbante një blok, edhe kishte në listë pages, policin, mujore, gjyqtarin, prokurorin, bëni s'bëni punë. Dhe kjo, do më thënë, është skema e mafjes përgjithsisht, dhe jo vetëm se bënte vetëm ai. Dhe njëta gjë, politikani, qeveria, ose shefi, kanë listë pages, polic, prokuror, gjyqtar, që kërkon tash. Si mendon ti, se të hedhësh lek dhe të mbash të blok pa qenë media, media ta hedh në erë ty këtë skemë. Kështu që në çdo vend të botës, në këtë blok, është e sigurt edhe media. Kështu që atë pyetje që më bëre ti, jo gazetari, gazetari nuk merr. Jo, unë të mora aty se mund pyes. Ata që kemi ne. Mund të pyes edhe zonjën Galaj që është avokate apo kolegët operator, a bëhen dot sot? Gazetarët e ndershëm, ti e di më mirë se unë. A bëhen dot sot investitorë? Gazetarët e ndershëm, jo investitorë. Jo, edhe një pyetje duhet bëjmë ne. Jo, ne këtu në panel. Jo, edhe një pyetje duhet bëjmë ne në lidhje me ato që tha. Po, do të kalojmë në tema tjetër, po. Jo, më fal. Gjatë kësaj periudhe, kur ka filluar ligji për investime strategjike, në kadastrën e Vlorës janë ndryshuar 14 herë drejtuesit. Pse? Sepse shumë prej atyre nuk kanë pranuar as të falsifikojnë dokumentat lidhe me pronat bregëtare. E di si e zgjidhëm, se do ishin 28, e di si e kanë zgjidhur, e ka fillë Tiranë, e ka fillë katastrofë në Vlorë Tiranë. Po, është e vërtet, hipoteka ka hyrë nga Vlora e ka Tiranë. S'ka me Vlora katastrofë. E bën një lidhje të shkurtër, e bashkuar me Tiranën, dhe ato që bën të deri di Artan Lamja, sot i bën dalan dyshe bici me urdhër nga lartë. Pra, nëse shkon një qytetar shqiptar për të marrë një certifikat pronësie, ta harroj se e merë, por aty do të meren, sepse kanë kaluar në për falsifikime, në për fshehje, në për manipulime, etjere, etjere. Dhe kjo është e lidhur jo vetëm me pronën që ka zonja Gjaçka në përmjet bashortit të saj, por edhe me atë problem të madhë që ka dhe prona e ushtris në Saran, për cilën pohetohet, për cilën ka edhe ati një masë sekuestro, dhe për cilën në informacionet që unë kam, ishte arsyeja kryesore që në përmjet ndërhyrjes të ndërkombëtarve u shkarkua dhe si ministre e jashme. Tja lë mentorit, sepse nuk e mbarova, do të them vetëm një fjali, ose më sakt një ashtë në fund. Ajo që më shqetson mua, më shqetson që është kamban e madhe alarmi, nuk më shqetson rasti, se rasti si Gjaçkës po t'ju futesh, po t'a hapet, a i komisioni hetimor që këta nuk e quan, por etirë etirë, ndosha du t'a bëjt drejtësia, se ka shumë problematika me investime strategjike, a i që më shqetson mua, është që për herë të parë majoranca, doli hapur kundër kësaj drejtësies me të cilën është është mburur, si gjithë e fiku për veden e vetë, për shdo gjë për lakurqisin e vetë. Dhe doli hapur dhe doli me vendim politikë, sepse ashtu si që tha mentori, një vite gjysëm që ata janë përpikur, por mentori tha që ajo ndoshta nuk do fliste fare, unë them nuk do vinte fare në parlament, ndoshta do kshedhën dhe do reqin vetë, se po i tha i madhi, se kanë dhe interesat të tjera dhe punët vazhdojnë, bizneset vazhdojnë, dhe nuk është qështja sa i blokuar është ati dhe do gjyqe për sekuestron e tjere tjere. Qështja është që ne e dim që vendimet politike të majoranca, po dhe në gjitha partit, burojnë të paktën të socialistët, është e sigur të burojnë nga vete Edi Rama. Dhe aji ishte një vendim politik i sotmi, sepse qështja ishte shumë e thjeshtë. Qojë në gjykatë kushtetuese dhe intereson dhe vetë, sepse zonjës Gjaçka, si politikane, për mua është djegur. Qare edhe asë një vit mandat, asë deputete, s'ka për të bërë më me këtë njohë që u kryua sot.
jo për biznesin. Atë ke gabim di. Për njoll prit, në fakt. Njoll për mirë apo njoll për keq? Jo, jo, për po mirë më varet si e shikoni ju politikën. Partia ta vë njollën partia. Ora, për politikën tuaj, sa më shumë njolla për keq të kesh, aq më shumë vazhdo politikën e atyre. Tani, në këtë kuptim, tu ne duhet të lexojmë qëndrimin e partisë në pushtet dhe të partisë socialiste dhe përballë drejtësisë. Duhet kujtojmë se vetëm 2 javë përpara kryetaria e gjykatës së lartë, kryetaria e gjykatës së apelit, kryetari i kushtetutës e gjykatës kushtetuese, kryetari i KLP-s, i KLG-s ishin në SBA. Ku dua ta liste? Më përpara kishte qenë SPAK-u dhe GJK-ja. Gjithë trupa drejtuese e gjyqësorit shqiptar ishte në Washington. Ku dua ta liste? Dua ta liste me këtë që tashmë ne kemi një qëndrim politik të mazhorancës e cila godet ose më sakt ignoron i del përball drejtësisë dhe kujt gjykatës kushtetuese. Dhe nga ana tjetër kemi një drejtësi ka problemet e saj, por jo mazhoranca nuk e ka pranuar këtë gjë, politikë ka pranuar sepse ata thonë që ne po i çojmë një nga një kush ka punë me drejtësinë të shkojë vetë. Dgjoj, nuk ta futa kot fjalinë e vizitit. Ata ka kjo drejtësi, ka kumbar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, Gjermanën sidomos. Kumbar jo vetëm politikisht, por kumbar dhe me investime, siç e tha Dimës, sekretari i shtetit Ted Robinson që erdhi këtu, për herë të parë unë ta kisha thënë qinter në studio dhe thosha, jemi të atashuar. Do me thënë, janë atje në katën e fundit të SPAK, jo të asistuar, të atashuar. Dhe, tani, ti del dhe pozicionohesh politikisht, nuk e di se çfarë po ndodh këtu, dhe ky front për mua më mirë të dalë mbi ujë, sepse unë e kam thënë gjithmonë. Po mirë, pse do ta merrte? Se do ta merrte Partia Socialiste dhe kryeministri Rama këtë posto? Berisha del në balkon dhe gjuan me gjyle. Po prapë, pse do ta merrte për këtë posto? Gjylet e Berishës shkojnë deri te bullarët. Kurse ky tjetri, me këtë që bëri sot dhe që ka bërë nëndhe, ky është shumë e i rrezikshëm. Pra, Polim, jep vetëm këtë përgjigje se do kalojmë tek tema tjetër në publicitet. Pse do ta merrte përsipër Partia Socialiste këtë kosto për mandatin e zonjës Gjaçka, kur i kanë ikur mandatet të tjerë, kanë kaluar ministrat të tjerë, dhe bashkiakët po ikin me radhë? Nuk është çështje. Pse do ta mbante vetë? Ska të bëjë me Gjaçkën si individ, është simbol, është sovraniteti që do të krijojë ai. Republikë, nuk kemi republikë prokurorësh ta. Atë kujtohet çfarë tha Edi Rama, nuk kemi republikë prokurorë, është bërë sovranist i madh, dhe thotë sovrani është atje në parlament, në parlamentin që ka i edimne si e ka, me 78 vota. Republika është republikë parlamentare, po këtu është republikë kryeministrore. Frit, tani, jo më është dhe parlamentare, sepse... Tani, pse e përmbyllim të temë? Është mesazh, është simbol. Pse thotë ai që këta të BKS, vënë si gangster aty dhe bledhin dokumenta në përzyra. Pse i thot gjitha këto? A i tani po del çdo ditë më hapur, jo për Gjaçkën, nëse me Gjaçkën e regulonin. Nuk e ka problem Gjaçka ta lërë mandatin. Ta garantoj unë. Nuk e ka problem Gjaçka se është ndonjë... Kjo është drejtë. Ndonjë... Ta garantoj unë, do më thënë dhe me... Se është ndonjë... Po s'është problem, se lë tani mandatin dhe vitin tjetër garon prapë dhe e me prapë. Nuk është Gjaçka e sëmur pas mandatit dhe pas politikës. Se është një profil i lartë që ka qenë në diplomacin, nuk ka qenë një profil... Zonja Gjaçka i arriti shkullmet e saj, dëgjo. Zonja Gjaçka një loj si Samir Tahiri, vajtë ju prit në... Në shpinë e bardhë, ministrë mbrojtje, ministrë jashtë. Dhe, por këtë Gjaçkën madje, me 90% ka dashur ta jap vetë dorëheqjen mos bëhet kaq e madhe dhe nuk e ka lënë ai. Po, e ka e thasur në parlamente, po e ka menduar që ta jepë dorëheqjen. Po, pra po, e ka mesazh. Ajo nuk vinte fare në parlament, e shkreta. E ka mesazh Edi Rama dhe ka thënë, po se mbrojtëm këtë, më erdhi radha mua, nuk mbroj dot as titrin, as titrin, as titrin. Ai ka firmuar, nuk ka firmuar sa për vete. Ka një gjë tjetër që nuk është thënë deri tani. Ç'është? Dhe un po përpiqem të jem kundërrymës në këtë rast. Ky nuk është rasti ku pushteti i një ministreje dhe një deputeteje ka influencuar në marrjen e një vendimi për t'i dhënë atij sipërmarrësit statusin investitori strategjik. Është e kundërta. Ai zotria e një Edi Rama e një burin e Gjaçkës para Gjaçkës. Ai zotria do ta merrte statusin investitori edhe sikur zonja Gjaçka mos ishte as në qeveri, as në parlament. Madje, pa e fyer zonjën Gjaçka sepse është një njerëz që kam respekt. Zonja Gjaçka është aty për shkak të
Lidhjeve të kryeministrit me burrin. Për shkak të burrit. Dhe jo burri është aty për shkak të. Se si është një figurë respektuar me socialistëve. Për të qenë pikërisht, për të qenë shumë të qartë në këtë që po diskutojmë, Zoja Gjasha nuk ka influencuar, sepse po të mos donte Rama, askush nga ata le të ketë gjysmën e parlamentit familjar. Si tha Monika, se ne gratë bëhemi mish për topë nga burra. Nuk e merr këtë statusin. Kështu që në këtë rast unë besoj që Zonja Gjaçka ka mbajtur më shumë se që takon dhe më shumë se çka në realitet në këtë histori politiko-ekonomike. Me të shohim fakt aktivitetin, po, të lutem, shkurtimisht se dua ta përmbyj këtë temë. Se unë fakt e kam me kryeministin Rama, siç vazhdoj ta theksoj, ai nuk ka fare hallin e Gjaçkës, sepse Gjaçka nuk ja dha vetës atë titullin investitor strategjik, po çdo gjë është firmosur dhe ka qenë me iniciativë të Edi Ramës. Dhe unë dua të referoj një rast precedent, pra nuk është hera e parë që Zoti Rama, dhe në fakt më vjen shumë keq që edhe media e ka lënë pak kështu si të heshtur, të bllokuar si lajm, sepse është një lajm shumë i rënd, që nuk është hera e parë që Zoti Rama jo vetëm del kundra drejtësisë, por Zoti Rama del kundra vendimeve të gjykatës kushtetuese. Është vendimi i gjykatës kushtetuese që lidhet me teatrin kombëtar, vendimi i cili daton në datë 2 korrik 2021 dhe ka marrë formë të prerë me datë 21 korrik 2021 pasi u botua në fletorën zyrtare. Çfarë ndodh? Ndërkohë që gjykata kushtetuese doli ose nxori antikushtetues ligji special fusha dhe VKM-n e transferimit të pronës nga Ministria e Kulturës tek Bashkia Tiranë me 30 korrik të 2021-shit, pra ndërkohë që në parlament e mbani mend që po bëheshin ato ndryshimet e një anshme kushtetuese, nën Rogoz Edi Rama në kundërshtim me vendimin e gjykatës kushtetuese, nxjerr një VKM të re, po njësoj si VKM-ja e shfuqizuar, por sot nuk transferonte më pronën e teatrit kombëtar, se ishte shëmbur, po transferonte vetëm truallin. Po njësoj nga Ministria e Kulturës tek Bashkia Tiranë. Në këtë çështje në gusht të 2021-shit e kemi çuar në SPAK. SPAKu e ka regjistruar për veprën penale, pengim në ekzekutimin e një vendimi gjykate dhe mos ekzekutim të vendimit gjykatës, dhe sot jemi në 2024, nuk ka asnjë reagim nga SPAKu, se të gjitha institucionet të drejtuara nga kryeministri Rama nuk ekzekutojnë një vendim të gjykatës kushtetuese. Ka shumë dosje këtu, nuk bien dakord zonja Galaja, se ka shumë dosje që SPAKu jo vetëm që nuk i ndjek rradhën e Zotit Rama, por vazhdon edhe nuk pyet fare as për majtas as për djathtas. Hodha këtë precedent se e kemi thënë në 31 korrik të 2021-shit që mos ekzekutimi i një vendimi të gjykatës kushtetuese ka rrëzuar shtetin ligjor dhe tregon dhe qasjen e Ramës dhe gjithë shpurës të tij në raport me reformën në drejtësi dhe me gjykatën kushtetuese. E qartë, mirë, shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të Frontline, flasim për vendimin që ju bëra media që niset emisionit. Zoti Bardhi ka depozituar sot një dokument ku kërkon revokimin e përjashtimeve të gjithë deputetëve nga Partia Demokratike përgjatë kësaj legislature. Publicitet, rikthehemi pas pak. Mirë, kthehemi sërish në transmetim të Drejt për Drejt. Flasim tani për një tjetër çështje që është diskutuar në nisjet e seancës parlamentare për një kërkesë të ardhur nga Zoti Bardhi për të revokuar pikërisht përjashtimet e deputetëve. Mendimin e regjisë do doja të kisha edhe dokumentin e parë këtë kërkesë dhe pyetje që të ngrem sot apo kthehet në fakt Zoti Berisha tek Lulzim Basha, për këtë do debatojmë në këtë pjesë të dytë. Deputetët që pritet të rikthehen tek Lulzim Basha. Do t'jo ngacmoj dhe me këto pyetje sot Zoti Baçi deri në fund, ja u thash edhe më herë. As vetë se besoni se e keni bërë me thonjza. Ja, unë po them, rikthehet me thonjza. Lutem regjia na ndihmo me dokumentin, lutem, për të kuptuar cila ka qenë kërkesa që ka pasur sot Zoti Bardhi. Po, lutem regjia nëse e ka gati. Zoti Baçi ndërkohë, si është kjo mbledhja datës stres? Sepse në dokument thuhet që është marrë një mbledhje, është bërë një mbledhje, ju keni qenë i pranishëm, kush i ka bërë propozimin? Patjetër që kam qenë i pranishëm, se jam dhënë mbledhje. Si nisi ky propozim, po?
edhe në mbledhje të kryesisë, por mbledhja e grupit parlamentar nuk ka qenë e vetmja, ka qenë në gjitha mbledhjet e grupit parlamentar është diskutuar shpeshherë reformatimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, risjellja në atë standard që duhet të ishte gjithë grupi parlamentar i dal nga lista 25 prillit të vitit 2021. Pa drejtësitë, veprimet paradoksale, veprimet të paimagjinueshme që unë dhe sot kur i mendoj them ai njeriu që keni vënë aty zoti Basha, si ka arritur të bëj veprime të tilla tek Partia Demokratike, tek partia. Dhe ju keni qenë të përjashtuarit e orës parë. Absolutisht po, dhe jam ndjer shumë i privilegjuar. Sot keni një rast për t'i uruar se me zonjën Kalaja po e diskutoni. Jo, në fakt, thash pak më parë jam ndjer i privilegjuar, kam qenë ndër përjashtuarit e parë, për arsye se un isha i përjashtuar nga një grup i vogël deputetësh apo një kryetar partie, po isha i përjashtuar dhe i hedhur tek shumica e demokratëve. Kështu që në fillim ishit më pak. Të përjashtuar, që në fillim kemi qenë shumë. Keni qenë më pak tani. Jo, më vjen, numri, keni qenë më pak. Unë flas për demokratët, flas për numrin e deputetëve. Edhe një herë kemi qenë shpesh herë në studio. Masa e demokratëve kanë qenë gjithë ata. I qëndroj dhe do të qëndroj. Po. Deri në fund kësaj çështje, partia nuk është numri i deputetëve. Tani na seroni pak të lutem tek mbledhja e fundit e datës 3 prill sepse duhet. Po, mund të na lexosh atë. Po, ja, të lutem regjia. Se regjia s'po na Regjia ja po e dëgjon zotin Kikin për ta E nisa duke thënë për mbledhjen e datës 3 prill, nuk ka qenë vetëm ja thash pak më parë, por ka qenë në çdo mbledhje është diskutuar reformatimi i grupit parlamentar. Në datën 3 prill është vendosur që do të bëhet më njëherë revokimi, u gjet një zgjidhje nga ana ligjore. Pse tani? Pse tani? Duhet ishte bërë shumë shpejt për mendimin tim. Se tani e lexon linditën e kolla se lexonte përpara, pse tani? Ah, u desh marrveshja. Jo, marrveshje, nuk ka marrveshje, po. Ta çoj deri në fund. Do vendosim një rregull, do vendosim një rregull që mos të ndryhojmë. Ta çoj deri në fund dhe pastaj merreni fjalën. Unë e di më mirë se kush do tjetër këtu të pak me ky panel se janë pjesë e gjës që nga fillimi dhe në vazhdimsi se si ka funksionuar. Po qëndron edhe ajo që thot Poli, se nuk e lexonte lindita Nikola, edhe po ta çoje. Po ta çoje, se dhe kryetarin e grupit zotin Bardhi e mbajti zvarr dhe zvarr dhe zvarr, po e detyruar pastaj në bazë të rregullores dhe të kushtetutës dhe të ligjit ta pranonte, po njëta gjë edhe për reformatimin e grupit parlamentar dhe shkresa që ju bë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike me firmën e kryetarit të grupit parlamentar Partisë Demokratike për revokimin e masave disiplinore që mori zoti Basha gjatë kohës, ishte detyruar ta pranoj dhe përveç se ishte gabim që e ka pranuar si mas nga zoti Basha në atë kohë, për arsye se deklarimi në grupin parlamentar është në dorën e deputetit, bëhet në fillim të legislaturës dhe nuk ka shans njeri që ta përjashtoj mua Luan Baçin apo dikë tjetër nga grupi parlamentar. Nga partia mund të përjashton dhe Basha me një vendim të strukturave. Po edhe nga grupi, gjithsesi ka përjashtuar. Mirë, ta citojmë. Nuk e bën dot fare. Këtë letër li drejtuar sot zonjës Lindita Nikola, kryetare të kuvendit, në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, njoftoi se në mbledhjen e grupit të datës 3 prill 2024 në përputhje me nenet 15 dhe 16 të rregullores së kuvendit, si dhe rregullores së brendshme të grupit parlamentar është vendosur revokimi të gjitha vendimeve për masa disiplinore të marra nga grupi gjatë kësaj legjislature. Për këtë arsye, të gjithë deputetët që janë vetë deklaruar në nisje të kësaj legjislature në përbërje të grupit parlamentar, rikthehen ose konsiderohen si antar të grupit parlamentar Partisë Demokratike duke nisur po nga data 3 prill 2024. Në këto kushte, në mbështetje të nenit 16 të rregullores së kuvendit, lutem të pasurohet ndryshimi i përbërjes së grupit parlamentar duke falënderuar kryetarin e grupit Partisë Demokratike zoti Gazmend Bardhi. Historia gjithë është se nga do të trotullohemi, më në fund të kemi këtë dokumentin. Po. Të përpara. Nga do që trotullohemi, shkojmë sërish tek pika A. Letra thot që të gjitha ta revokimi i përjashtimeve nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Po. Dhe sërish pyetja ngrihet është kush është Partia Gjatë Demokratike. Gjatë kësaj, andaj është pyetja dhe unë kam ngritur një pikë pyetje. Kush rikthehet ku? Tani, janë dy grupe. Është grupi më i madh, majoritar, ku bën pjesë edhe zoti Baçi dhe ajo që është
themi Partia Demokratike në ndritimin e Berishës, është dhe grupi tjetër i Partisë Demokratike në ndritimin e Bashës. Në kushtet kur nuk është zgjidhur ende çështja e Vulës, të dyja palët pretendojnë që janë Partia Demokratike. Dhe tani momentin kur revokohen përjashtimet, automatikisht logjika e palogjikshme, por e liqshme, të çon të mendosh që ky grup i madh do shkoj ke ky grup i vogël tani. Dhe unë këtë pyetje kam ngritur, apo rikthehet Berisha tek Basha dhe në këtë mënyrë. Këtë që ka bërë sot de facto është rikthyer. Jo, jo, nuk, po nuk funksionon. Nuk funksionon grupi parlamentar me logjikën e statutit partisë. Jo, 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 e keni gabim. Ju kanë futur atje. Rregulloria e kuvendit përcakton rregulla të tjera nga statuti i partisë. Ndërsa rregulloria e kuvendit është organizuar në përmjet grupeve parlamentare. Zonë, unë nuk u kam dërhyr, e prita radhën për të të folur dhe thashtë të mbaroj të arsyetim. Nuk është çështje për të bërë diversion mes dy palve në Partinë Demokratike. Çështja është për të gjetur shtegun e duhur për të shkuar tek ai që sistemimin përfundimtar. Së pari, juve që jeni pjesë aktive e Partisë Demokratike, por edhe e çdo qytetari që në zgjedhje të ketë dy palë politike dhe të zgjedh mes tyre atë që mendon që është më e duhura për qeverisur vendin. Për këtë arsye, thash, vazhdon të mbetet e paqartë se kush ftohet për shkuar ku? Ku? Ndaj, ta sqaroj unë? Po, ja, unë e kisha edhe në formën e pyetjes për juve që në momentin kur të parashtuarit ishte ky grupi i parë me zotin Berisha në krye, dhe tani ftohen për të rikthyer, ndërkohë që vulën e partisë vazhdon ta mbaj Basha, a quhet ky një rikthim tek Basha apo është një përpjekje për të rimarrë shumë shkurt kalamin e vogël të Bashës që i ka mbetur në dorë? Shumë shkurt, e parë punës nuk ka ftesë, se nuk ftohet askush në shtëpi. Ftesë quhet ai un, po e ka të bëj kjo për publikun. E korrigjojmë, nuk ka ftesë. E dyta, ka një revokim të masave disiplinore, si që quajtën, nga po vetë Partia Demokratike, si të pa drejta. Ka qenë një absurditet në fakt, që ka vazhduar dhe një diversion që ka bërë majoranca, gjithmonë kundër Partisë Demokratike, shumicës Partisë Demokratike, dhe me interesin që të legitimonte atë grupin e vogël të zotit Basha për ta pasur si opozit falso. Këtë kemi thënë me mira herë. Par tashmë një realitet politik të kryuar dukshëm, të pakundërshtueshëm, absolutisht nga askush më, majoranca detyrohet të pranojë të gjitha ato rregulla që i ka të detyrueshme për të zbatuar që i vijnë nga Partia Demokratike. Ka njohur përfundimisht, ka pranuar përfundimisht kryetarët e Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishën, strukturat e Partisë Demokratike, një grup parlamentar të Partisë Demokratike, Vula, thot një kolegu im i mirë, Myslim Murrizi, 5.000 lekë të vjetra bën tek një kinkaleri dhe e prodhon një vulë. Dhe e prodhon një vulë. Investimi strategjik me 5.000 lekë të vjetra është vendosur. Kështu që nuk është problem vula si vulë. Problemi është partia, janë struktura. E kemi vulën, e kemi miratuar edhe vulën shoh. Më vjen keq, kuvendi 11 vjetorit ndryshoi. Kuvendi 11 vjetorit ndryshoi. Vendimi i Zhugri sot është në fuqi. Po të lutem o zonja Kalaja, kur flas unë pak që më ajuse ata të tjerë. E vrat sot jeni dopi opozicion. Jo, shumë mirë bën, po thjesht ta mbaroj dhe unë do t'ja lë fjalën me pasionin që ka. Vula dhe sigla, Partia Demokratike i ka në kuvendin 11 vjetorit, edhe sigla nuk është më ajo që ka pasur aty, se e ka të drejtën. E thërmuar, nëse e shef pa grafikisht, e ka të drejtën ku vendin të bëjnë ndryshime, edhe të vulës, edhe të siglës, por ato po mbajnë peng në gjukat, këtë kemi kaq kohë që po themi, dhe tashmë mbajnë peng të gjukata e apelit, që mua për hirë së vërtetës, pas zbardhjes të vendimit të gjukatës lartë dhe hedhjes së shortit në mënyrë të menjëhershme nga gjykata e apelit dhe nxjerrjes së gjyqtarëve, më habit fakti i zvarritjes dhe nxjerrjes së datës së gjykimit për ta gjykuar atë çështje nga ana formale, për arsye se vendimi është dhënë tashmë, është dhënë nga gjykata e lartë, që për hir të vërtetës i ka dhënë një drejtim shumë të qartë
se kush është Partia Demokratike. Zotia Libea i tha që vula sot në shkon kurgura, Zotia Libea, ishte i sigur. Një gjëtë të vockër, për që sëshe vockër. Zoti Bardhi, na të vendimin e më parshëm, e ka firmosur pra vet, e ka firmosur dhe e ka vullosur. Te vetëm e ka firmosur. S'ka vull. S'ka vull, po se s'ka vull. E para, dhe dyta. Nuk e ka vull, se ka firmosur dhe Zoti Bardhi. Kër është marra i vendimi, Zoti Bardhi, grupi parlamentar nuk ka vull. Partia e Zotit Basha. Grupi parlamentar nuk ka vull. Tani e revokon atë vendim duke qenë nga krahu tjetër këtej. Jo, nuk është kështu, nuk është kështu. Pra i ka bërë për jashtime, në qoftë se Lejoni e vërtet është ndryshe. Në qëse bënë përjashtime nga Partia Demokratike, përjashtohet me vullën e Partisë Demokratike, kur përjashtohet nga kryesia, nga antarësia. Ndërsa grupi parlamentar, si grup, si institucion, nuk ka vullë si grup parlamentar, nuk ka nevoj për vullë, dhe kur bënë kërkesat grupi parlamentar, qonë gjdo shkres në parlament, e shqonë me firmën e kryetarit të grupit, sekretarit grupit, ka që ishë mbyllur kapitulli. Pra, Partia Demokratike nuk është grupi parlamentar. Partia Demokratike s'ka dalë nga grupi parlamentar. Grupi parlamentar ka dalë nga Partia Demokratike. Tu mbyllet historia, dhe Partia Demokratike është partia e rithemeluar në kuvëndë e 11 vjetorit, arriti të grumbullonte edhe grupi parlamentar në shumicën dërmuse të ti, atje ku bënde diversion majoranca, sot jemi thjesht peng e zvarritës gjukatës apelit, e nëzjeres e datës gjukimit, se unë mendoj që nuk ka shans, dhe nuk ka gjujtar apo gjujtare që të marrë për sipër të jam një vendim të dryshëm. Po mos ishte legjitim, Zotin Bardhi, kur ka marrë vendimin e përjashtimit, ka qenë në tjetër kamp. Po mos ishte legjitim, nuk e mirë të parasysh, zonja Nikola, është koncepti gabuar. Por e mori parasysh dhe është e detyruar që ta bëj publike si që bëri. Mund të asjaroj nga pikpamja, jo, thjesht, duke u shkëputur nga pozicionin që kam, po flasë vëtëm edhe, jam e bindru që do të bindë, edhe Zotin Kekia, jo, realisht. A mund të shërimi që arrojnë publikon? Ma dje ju atje e emrin tim për shumë se keni vënë fare që e një kërë. Ju keni në studio, e pra na e ju keni lënë të frisë të urojnë. Edhe keni bërë mirë fakt që e keni evidentuar dhe kretarin real, partiz demokratike. Më falë, a mund të akteni vënë? Nuk e keni vënë, jam të një lista e parë e përjashtimeve. Ju lutem, a mund të rektheni pa atë shkresën? Po, lutem e gjerë në grupa. Atere, e kemi në studio, pa, e kemi në studio. Zoti Hoxha, dhe Zoti Kekia, ka një, nëse do më lejoni, ta sjaroj, ka një, po flasë vetëm nga pikpamja ligjore, ato që thash dhe pak më parë, ka një nga tres, në base padashje, po e marë padashje, jam e prirur për respektin që kam ndaj dy gazetarve në panel, po flasim për dy gjëra totalisht të ndara dhe nga pikpamja ligjore thelpsisht të ndryshme. Kjo është një shkres në cilësin e kryetarit të grupit parlamentar. Nuk ka, ju lutem, të grupit Partisë Demokratike, e njohur në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë në përmjet rregullores së kuvendit. Ka një nen në rregulloren e kuvendit. Neni 16 që përcakton kush është grupi parlamentar i një force apo i një force të tjetër. Kjo, ashtu si që bërë dhe në përmjet debatit, nuk është bërë mërë para për shkak të atit ngërqit madhë që ka një grupë me vullnetin... Është bërë, e ka bërë Lindita Nikola në kraun tjetër, ka lexuar Flutura Haçkën dhe në Keleta Alibej. Tani, më falë, bërë mujtë, si sa bërë. Tani, po të rritë të bravo, më falë, më falë, është de facto... Jo, e bërë njërë. Po, po flasim pra, prandaj dhe u protestua në parlament, sepse regulloria... Fituat juve dhe tani Lindita ndryshojë. Më falë, ju e më jo, nuk ka rëndësi... Lindita shkeli regulloren. Atere. Sepse, jo, grupin parlamentar nuk e vendos partia. Grupin parlamentar, po më falë, ja pra po flasë... Deklarohet në përmjet KQZ-s, dhe ky grup parlamentar zgjedh dhe kryetarin. Dhe po të shikoni në të gjithë atë çfar ka shkruar Zoti Gazbardhi, flitet për rikthim në grupin parlamentar, jo rikthim në Partinë Demokratike, se nuk ka as parjashtim nga partia. Edi Paloka, Sali Berisha, qa janë këtë përjashtuit parke, grupi Gazbardhit janë, ku do kthehen, ky është prekjohet, jo, pa ato e kanë zgjedh Gazbardhin, problemi është që nuk e njifte
nuk e njifte zonja Nikola, që ky është grupi i Partisë Demokratike dhe ky është kryetari. Pra e ka cituar dhe sakt fare në mbështetje jo të statutit partisë, po të rregullore së kuvendit. Ta them konkretisht unë, kur marrim listën e folsve nga zonja Nikola që depozitojmë listën për të folur, lista aty për shembull deri diet lutem Luan Baçi. Ky do të jetë Chelsea. Po pra Luan Baçi ishte bosh atë deputeti pavarur thoshte. Pse? Se kishte marrë një shkres nga zotërit në mënyrë të pa drejt. Nga Gazbardhi i parë. Nga Gazbardhi në fillim. Jo, e ka... Po, për jashtimi, zonja Kalaja, ishte... Po, e keni nga bi, pra, se kush ka qenë drejtues, ka qenë Enkeleda Libeaj. Ka qenë Enkeledi, kërë të lutë, ka që mos nga trojmë gjëra. Jo, nuk i nga trojmë, sepse zoti Bashi ka kuar, janë për jashtuar nga grupi parlamentar, me firm të Enkeleda Libeaj, të lutë. Jo, jo, po flasë për faktat. Nuk ka në qësika të të shpjegojnë, me qënëse jam aty. Jo, ku për flasë për faktë që ke hekta. Po, ja sa të varoj. Jo, ta sharoj dhe zotin Baçi. Do të hejnë variantin timi konsultuar. Ja, të gjojnë pak zotin Baçi, se për shpjegojnë shumë qarë, po. Teknikisht, Luan Baçi, deputeti pavarur e shkruan deri dje. Pse, se shkresa që ishte vajtur nga Enkeleda Libeaj, sekretari grupit parlamentar, thoshte që ky s'është kryetari, s'është mandatari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, po pra, i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Po, pra, se është shënuar atje. Ja, një minutë. Pavarësisht se ishte. Po mirë, pra mos më ndërpret themin tjetër. Ju e dini që da Partisë Demokratike të dal nga zgjedhjet e 2021-shit. Po, tani. Po. A e dini që 6 deputet të tjerë, për shembull zonja Dhori, zonja Hoti, dhe disa deputet të tjerë, jo, si janë përjashtuar ato, ta çojte në fund, okay. Mos nxitoni në këtë drejtim se e jepni të gabuar. Janë antare të grupit parlamentar tek Fatmir Mediu dhe tek PDU-ja. Pse ka të drejtin e vet çdo deputet në fillim të legislaturës, ju lutem, të vet deklarohet. Po jo, më i bëhet me marrëveshje politike, e dim që u krijoi. Po, janë vet deklaruar në atë grup parlamentar. Pra, nuk janë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Unë u vetë deklarova te grupi parlamentari Partisë Demokratike, edhe zonja Vokshi, edhe zoti Noka, edhe zoti Berisha, dhe të gjithë. Dhe ky ishte paradoksi që është bërë në mënyrë të qëllimt, nga Enkeleda Libeaj dhe Lulzim Basha, duke shuar një shkresë Nikollës, që në mënyrë të pa drejt, jashtë regulore, kanë qenë të pa drejta këto përjashtime, kanë qenë diversive, në mënyrë të qëllimt. Pra, këtu nuk është bërë asnjë lloj rikthimi, por është bërë një revokim i atyre budallallëqeve që u bën shumë e thjesht situata. Ne jemi zoti Bardhja Sokoja ka qenë dakord për këtë përjashtime. Nuk dua të merrem me moralin politik të zotit Bardhi, se sinqerisht nuk ka qenë zoti Bardhi vendimarrës për hisë të vërtetë. Më lejo vetëm një gjë të vogël. Më lejo një gjë të vogël. Ti themi të vërtetë se ta them publikisht, lutem. Po jo, se po thoshte nuk dua të Zoti Hoxha, më lejo një gjë të vetëm. Po. Nuk kam qenë as pak dakord. Dhe nuk e kam miratuar asnjëherë, as atëherë dhe sot, qëndrimet e zotit Bardhi në atë periudhë. Po, edhe zoti Bardhi ka qenë pjesë. Ja të lutem të shkojmë fund. Pjesë e atij grupi që mendonin ndryshe, por t'i japim hakën. Ka reflektuar mos bëri mirë, prandaj. Një minutë tjetër gjë po them. Dakor. Tjetër gjë po them. S'ka qenë ai vendimarrësi. Jo, mor zotri. Por unë shikoj tani në këtë studio. O ta çoj deri në fund, mor zotri. Deri para sa ta çoj këtu muhabet, ne të katërt ishim. Ore, ta qoj gjerë në fund. O, zoti Hoxha. Tani, sa filloj ju ka betë, ne si jemi me ju. Jo, si jemi kundra jushne. Unë po them duhet të ndani, duhet të ndani organizimin e partisë, organizimin e parlamentit. Po pra, ndaj për e dhe më njanë, për të mos të bërë diversion dhe për të thënë që ka qenë vendimarës. Nuk ka qenë vendimarës, nuk ka pasur firmë dhe vullë, por ka qenë pjesë. Aty, po mërë, ka qenë pjesë, aty dhe kaqë, është një mbyllu këj kapitë. Tani, të për çështjen. Ka një, unë jam, ashtu dhe me jurist, jam konsultuar me jurist. Këtu, bëhet fjalë thjesht për legitimitete. Dhe, në kushtetutën e Shqipërisë, nuk ka asnjë resht që të ekzistojë fjala grup parlamentar. Por thuhet, në pikën 3, duket, kur flitet për pluralizmin, janë partitë politike etnitete. Që çdo të thotë. Nga partitë politike burojnë të gjitha grup parlamentar, status kryesi, regjistrim në gjykat, vula, çfarë të duash, deputet e tjerë e tjerë. Po normal. Tani, si mundet, domethënë që ti nuk ke një legitimitet, po të shkosh në gjykat nesër, të kërkosh
në te sekretarja e... Po, nda e kemi qua në gjukatë. Ja të mbarojnë. Po, me 50 lekë sa. Me 50 lekë sa. Me 50 lekë sa. Me 50 lekë sa. Kjo të tani është nga trese që limshme. Po, duhet të ndash pra, duhet të ndash partit nga grupi parlamentar. Se e përcaktor regulloria funksionimin e grupi parlamentar. Jo, jo, unë vëtëm kaq thash, duhet të ndash. Tani, nuk jam kundra sa që sa po the, jam dakord me atë. Do vazhdoj. Shko në gjukatë. Në aktualisht, në librin, në regjistrin e partive politike, të japim vërtetimin për 500 lekë të vjetra si shte, që kryetar është Lulzim Basha. Ikim, që andej, shkojmë të KQZ-ja. Kemi zgjedhjet e fundit, kemi zgjedhjet në fletën e tjera të kuksit. Po e dimë për që bëj gjitha e luftë. Po e dimë për po këtë drejt për këtë, këtë drejt për këtë, nuk po të ndërstojnë. Te që zëja, po primë më të mbaroj institucioni pavaru, po primë më zotri të mbaroj. Po prapë, dhe kjo është me partin, jo me grupin parlamentar. Te që zëja, duhet bërë pra dalimi mi disë partizë dhe grupit parlamentar. Më falë, a ju a tha zoti Baqi? Zonja Elda Hoxha, a është ke lista e deputetve që ka dalë nga Partia Demokratike? Po, mëse, po përse se do të të bërë që i caktoj partia, ju do ndimoni, do bëni grupe me përse dire të... Po, andaj po themi ne që grupet... Po, jo, mo, jo, po grupet funksionojnë... Grupet funksionojnë në përmjet regulore. Po, urdhën politike dhe je partia. Po, vendimin politike e merë partia, pa vendim politike ke gabim. Edhe me dëshirë mund largohesh. Vetëm me dëshirë mund largohesh. Okej, dakord, dakord. Grupi dhe grupi, dalin gjithë dhe deklarojnë dhe bëjnë një grup. Të kujt janë, o zotri? Kjo parti, tani këtë po të themon, pra. I vë emrin si të duash. Po, prit pra, po praposit, po nuk janë të partisë demokratike. Janë partisë demokratike. Gjepse partia, dhe më lërë të ambaroj, partia demokratike vazhdojnë të rezultoj në emrë të Lulzim Bashës kryetar. Një, te KQZ-ja deri në te kuksi u bë gjitha jo luft dy. Te kolegji zgjedhor, te kasi treqër gjukat, u vu los, u dhanë fondet për atë parti. Tani, dhe Lindita Nikola dhe thot, dhe prap nuk thot Lindita, do më thot, po pra në orë një kërkes të gëzme. Nëse sot Lindita. Tani, dëgjoj një sekundë. Asna, zotri, kjo, dëgjoj. Nësë kemi nevojt në një Lindita, në një demokratët. Dëgjoj, e gjitha kjo. Që ndrojnë pengi gjukatave, gjekë domarë. Po mirë më poftojnë komentet, por e për atë qështje, nuk ka gjë më kriminale që ka ndodhur në pluralizmin në 33 vjetë shqiptarë, se ajo që ka ndodhur me legitimitetin me vullin e PD-s nga këto gjukata. Bravo. Nuk ka gjë më kriminale se dhe një divorc bëhet, nuk është divorc. Duhet të ndajnë shapin nga shqiptarë, ka. Dhe këta po e trajtojnë, do më thënë këtë qështje, kjo është shumë e vërtet, por statu quo-ja i dashur Luan është kjo. Jemi në problem. Po, po. Këtu, Gazmend Bardhi, se thash zdua ta përmënd fare me goj, Gazmend Bardhi, deri para pakosh, ja të të themi i gjesh, shikoj anë politike, deri para pakosh, në faqen e ti zyrtare në Facebook, thoshte, kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe sekretari përgjithshëm i PD-s. Sa u bënë në kryetari rithemelimit, ku ka flamur nokën sekretar të përgjithshëm, e ka equr. Se së është sekretari përgjithshëm, u kush e oqi, u mblodh gjë kuvendi për dësë që ta ishte nga sekretari përgjithshëm. Po e ka shkarkuar Lulzim Basha, a i njef Lulzim Basha, e shkarkoj pra në korrit. Pa i thot se njof Lulzim Basha, a i vide vetë. Po pra, jo, jo, me qënë se po toni pra Lulzim Basha. Tani, to lojra, tani, to lojra me të quajtura me shumë, unë e diqar njo zotri, unë njo institucionet, gjukat, KQZ, KAS, kolegjë zjedhor, të cilat me debate, me dresh, me forma, me të forma, dhe në fund fare, dhe në fund fare, po ai vendimi gjukatës lartë që duat të dalë sa më shpejt, i thot apelit, që ti i thot, do marrësh, të rekomandime, prit, po po, dhe të rekomandime, prit, i thot, dhe juve duhet të merë një vendimet e KQZ-s, të kolegjit gjithër, të kasit, thot, të cilat, e cilat janë gjukata, janë vendimet gjukate të formës së prejtë të njerë një parasysh. Ja ku i kënë 14 marë, ja ku i kënë për kukësit, e kënë i gabim, jo, nuk e thot. Me kë garuat më zotri në kukës, erë në fundit. Këtë nuk e pranoj, nuk e thot. Qar logo kishit në fletë votimin, në dokument zyrtar?
Ju thoni ne jemi PD. Ora le ta caktoj gjykata. Nuk jeni PD akoma. Do zoti bëheni, merrini të gjitha selinë keni prapë në mënyrë të jashtëligjshme, por se s'duhet të ishte asnjë rapal për mua, por nuk jeni PD më zotri. Sipas institucioneve, sipas ligjit, sipas sot, me vendimin e gjykatës lart, mund ta flisni me një avokat. Është në fuqi vendimi i shkallës. Është në fuqi vendimi i Agron Zhugrit, por nuk ka marrë formë të prerë. Janë dy nocione të kundërta. Dhe vendimi i Agron Zhugrit, pra i shkallës parë, ju lutem, ka në fuqi të gjitha vendimet e kuvendit të 11 dhjetorit. Një nga ato vendime është dhe shkartimi, po të lutë pra, ju lutë. Po pse se reflekton në regjistër, po jo më, po si s'ka marrë vendimi fond të prerë, pra këtë po them. Atere, në vendimet e kuvendit të 11 dhjetorit që janë në fuqi, është karkuar edhe zoti Gazmend Bardhi si sekretari i përgjithshëm. Atere, bashkimi i grupit parlamentar ka ndodhë duke respektuar vendimet e kuvendit të 11 dhjetorit të cilat janë në fuqi. Troç muhabeti, gjithë lufta që filloi, pra, edhe një fjalë. Troç, pritet, vendimi i shkallës parë të marrë formë të prerë. Lindita Nikola, lufta, bashkëpunimi, lufta filloi dhe është një karshillëk tjetër, si për drejtësinë, edhe për ndërkombëtarët, sepse kjo përçarin, mos bëjmë budale, nuk filloi as nga Lul Basha, as nga Ekeledi, as nga Berisha në kuptimin kështu, as për njëri tjetrin. Filloi nga Shtetet e Bashkuara që i thanë, zotri, nuk do juve tjetë, duhet të ishni nga grupi parlamentar personi që kemi shpallur ne non grata. Dëgjuan kjo pjesë, atë e pezulluan atere, pasaj vijuan atë tjera. Jo, kjo është gjysma e vërtetës. Dhe këtu ka filluar. U shpam në ngrada se ndikoj Lulzim Basha me Edi Ramën. Po pra dhe Sorosi. Po pra, jo, po të dy këta. Pra, nuk e bëri Amerika. Amerika e tha, ti na the drejt dje që s'më lë plakut marrë vendime. Dhe ne ta shpam në ngrada, ta rriti i që, kjo është problemi. E bërë reptilët. A i Lulzim ishte i shantazhushëm. E bërë reptilët që rinë për të bëdrume. Një vesh u shpejt ju, atyre lulzimi, lulzimi në shantash të plot, për qau partinë demokratike, kjo është problemi. Mirë, mirë, e bërë reptilët që rinë në bodrumet e departamentit shtetit, por problemi është, e bërë deep state-i, por problemi është që vullën e kapit departamentit të shtetit. Pa prova, pra, se kemi 3 vjetë që presim prova, s'ka nga prova të akoma, me 19 bajt kemi bërë 3 vite. Gjer. Tani, kjo filloj pikërish për këtë, dhe sot Lindita Nikola, e ka futur, dhe mirë 3 vjetë që e hengrën barë si pas ambasadores, por tani, e ke brasysh, tani këthet që është ja prapë në zero, tani kujt i bje ti thot Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po hani barë. Jo, jo, ti thot Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një non grata se duam atyre. Jo, më nuk tha Shtetet e Bashkuara. I bje ti thonë Lindita Nikolë, sa s'ka të vendë barë. Zoti Ogja, nuk tha Shtetet e Bashkuara, tha një ambasadore korruptuar, një ambasadore që i shërbeu regjimit. Tha Dohani Bar, nuk e tha Shtetet Bashkuara. Shtetet e Bashkuara ambasadorën e grad po reflektojnë me atë ambasadorën e korruptuar dhe zhytën në një detyrë shumë të lartë. Do njiheni dhe me veprimet që do bëhen sepse e din shumë mirë që kanë bërë një autogol. Kjo letër apo ky vendim i nënshkruar nga zoti Bardhi. Na e rikthen një edhe një herë tutem regjia? Pas sqarimit që bëri zoti Baçi, nuk nën kupton një vendim për një bashkim të mundshëm të dy grupeve. Por, bashkimin zyrtar të një grupi deputetësh, ai i pari fare me 11-13 deputet sa ishin të drejtuar nga zoti Berisha, që i bashkohet grupit të zotit Bardhi, sepse mos harrojmë që ata vinë te zoti Bardhe. Ka një revokim, ka një revokim të masës thash pak më parë dhe nuk ka asnjë lloj prurje, vajtje të një grupi te një grup tjetër. Shpjegoj, ka një grup dhe ka një revokim deri para pak javësh. Kishim tre grupe.
Zotit Bashat, Zotit Berisha dhe Zotit Bardhi që ishte era ndej. Po grupe të zyrtarizuara, Zoti Kikia, Zoti Bardhi. Zoti Bardhi. Po? Shkoi tek rrugica e Zotit Berisha. Deri themelimi po? Ë, diskutuam ne pastaj që u bashkuan me këtë. U bashkua Zoti Bardhi. Të lutem, do ta mbash vetëm një sekondë këtë të pyes për diçka, Zoti Kikia. A mund të ketë qenë ky se më lind se unë aty kam një pyetje. A mund të ketë qenë ky një skenar i paraprgatitur me Zotin Bardhi dhe Zotin Berisha për ta bërë këtë lloj bashkimi dhe në këmbim të ketë interesa që Zoti Bardhi për shembull mund të jetë premtuar një karrige më e rënd për 2025-ën në vim. Ka një skenar sepse kjo është politika. Politika nuk është matematik. Në matematik 5 edhe 5 bëjnë 10 dhe çfarë do që të ndodhi bëjnë vetëm 10. Në politik ndryshojnë. Në politik nuk i kemi gjithmonë. Jo, jo. Përveç matematikës tjetër të Zotit Basha. Në politik se ka dhe matematik 77-22. Për te batutës, në politik gjërat ndryshojnë dhe ata tre grupet që ishin u bën 2. Po? Sepse grupi i Zotit Bardhi u bashkua me grupin e Zotit Berisha. Këtë duam të dim. Por, me ato që sqaroi Zoti Baçi, po? Ky grupi vazhdon të ishte informal brenda këtij grupi të madh, sepse në listën e kuvendit nuk figuronin si antar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Dhe kjo kërkesë tani bën ilegjitimon, u jep po barabartë se i kishin 1 minutë, 2 minuta, sa e kishin Zoti Baçi, grupi tjetër i Zotit Basha, por nuk e kishte si nuk e kishte kolegët e tjerë. Grupi tjetër i Zotit Basha ka qenë gjithmonë logoren e vet, ku ka qenë gjithmonë. Dhe kjo nuk nënkupton pra një përpjekje të re për të bashkuar dy partitë, se janë dy partitë, nuk janë dy grupe. Është ironike kjo që janë thjesht në mes vula. Në 30 prill do jepet dhe vendimi i gjykatës ku do të regjistrohet Zoti Lulzim Basha, për shkak të drejtjes, jo, jo, për kryetarin, jo për vulën, që ta sqaroj. Jo, jo, është, është kuvendi, jo, jo, është kuvendi i Gazbardhit ai. Më fal? Gazbardhi ka bërë një kuvend tjetër. Jo, jo, s'ka bërë kuvend. Po si e bëri online ai? Gazbardhi me statutin e vjetër, Gazbardhi ka mbledh Këshillin sepse tha më njëherë. Këshilli ne. Po pra, Këshilli Kombëtar, Këshilli Kombëtar në mungesë të kuvendit dhe të strukturave të tjera, ka tagrin për të drejtuar Partinë Demokratike midis dy kuvendeve. Po flasim edhe një herë, siç ju thash, sepse kuvendi 11 dhjetorit në këtë moment të kësaj vendimmarrje që ka marr Gazbardhi, kishte mbetur në gjykatën e lartë pa një vendim. Pra, Këshilli Kombëtar i marr me atë vendim nga Zoti Bardhi, çfarë po kërkon në gjykatë? Asgjë. Jo, t'lutem. Po kërkon, siç e ka ligji, atë që duhet ta bënte në fakt vetë Zoti Basha në respektim të statutit dhe të moralit politik, që atë dorëheqje që dha, duhet ta depozitonte tek regjistri partive politike. Kaq ka kërkuar Zoti Bardhi. Dorëheqjen e Lulzim Bashës të depozitohet në regjistër, dorëheqjen e Zotit Ali Beja të depozitohet në regjistër. Çfarë thot? Çfarë do e peti atë kërkesën e apelit kur u bë seanca e parë, çfarë thot Zoti Bardhi? Hajde datë 30 dhe na vërteto. Jo, e keni gabim. Nuk e keni informacionin. Ky proces nuk po bëhet mirë në apel. Ky proces po bëhet në gjykatën e shkallës parë. Pra të këtë të pra, po shkalla e parë. Ju thatë apelin, më falë. Okay. Jo, thash apel për vullin. Më falë, okay. Atere, kjo dosje ishte në dorë të gjyqtares Blerina Muça, e cila u shkarkua nga vetingu, dhe tani po e gjykon një gjyqtar tjetër i cili është prehur, se me 30 prill do japi një vendim. Po jo, qar i tha, pse shtyu për në 30 prill? Qarë thot më vendimi i seansës së parë? Më falë, po prisin zbardhin e vendimi i seansës së parë, e keni shumë gabim. I thot, do vish në 30, po e kam lexuar unë, pra në 30 prill, pala e Zotit Bardhi, duhet të vërtetoj që këshilli i ti online, ka pasur fatin e vetave. Pa tjetër me një dokument. Ku ka firmat, kush janë njerëz se nuk i di njëri, diti kush ishin. U mbyll në zyrë Gazbardhi me kompjuter nga gazetarët. Një nga kërkesat e gjykatës. Se do na dalë që ishte kuvendi i rithemelimit atje brenda dhe na dalin tre kuvende. Jo, nuk ishte kuvend. Ishte e para ishte Këshill Kombëtar dhe e dyta i Partisë Demokratike, pra se çështja ishte në gjykatë lartë natë. Pa ka dhe rithemelimin. Lëra atë se diskutuam mirë, unë po them,
Po flasim për këtë vendimarrje që ka marrë Zoti Vardi në korrikën 2023. Ata që po na dëgjojnë nuk kuptojnë dot asgjë. Jo, është një ping-pong, shili. Jo, dakord jam, unë po flas. Bardhi ti Berisha, le të presim drejtsinë, do t'i pranoni këto. Ne po bëjmë një diskutim sikur jemi në sallën e gjyqit. Po le të presim gjykatën. Shumë të thjeshtë. Për qytetarët, për qytetarët funksionon vetëm kaq dhe të gjithë janë të bindur. Unë mendoj që kam edhe dakordsinë tuaj edhe ju këtu që subjekt politik, një parti politike nuk përcaktohet nga vula apo nga sigla, po janë strukturat, janë njerëzit e shantarësia, ata që e përbëjnë Partinë Demokratike. Padyshim. Diversioni që është bërë gjatë saj kohe në mënyrë paradoksale për të penguar Partinë Demokratike në regjistrimin e saj, është i dukshëm, është i turpshëm dhe e kemi thënë, është i vetmi interesi Edi Ramës se si mund të zgjas pushtetin duke bërë diversion. Ani interesi Edi Ramës? Zoti Basi, ku e di ti që ke më shumë ti se unë për shembull? Një sekond. Bash do di për një përplasje kokë me kokë. Ishte Basha në orën 10, ishte edhe Gazbardhi ose një orë diferent. Pash dy fish ja, të një gjemë në bëja një minut. E pat me 6 maj, e pat me 14 maj, e pat me votim të KQZ. Ishe në fjerë tani. E pash në 20. Dhe ishe shumë i mërzitur, se ty të ndjek me vëndandje, ishe shumë i mërzitur. Për pismarë. Se ke qenë i mërzitur? Dhe pash edhe të bashës, falla dy fish më shumë se tendja. Më gjopak mua. Juve tani në thoni jemi shumë të kushi ka përër. Më gjopak mua. Janë numrat e KQZ-s. Ke ka një gjë përqese. Zoti Hoxha. Zoti Hoxha. Ja, poli ta të gjem tani se ju folë. Po deputetet kam vajtu prap deputetet të thonë që në diskutit? Jo, e keni gabim. Deputetet kanë dalë 2021. Mu drejto mua lek tani se më petë mërzitur mua ti. Mua s'ke para si herë të mërzitur. Mëjmë se the, bare dhe kritika the, se u dhejsi the, që japin fjallën, se do të të citoj. S'kam nevoj të më citosh ti mua, për ato që the mundin. Pa më gjo pak mua këtu tani. S'kam nevoj të më citosh ti. Bën mirë që më ndjek, po mos më, mos vizi fermo. Kjo është e një mirë. Ata nga Tirana që thonë do vim edhe nuk vim, po e ke gabim pra. Luana, shenjë mirë. Po e ke gabim pra. Tani më gjo pak mua gabim. Po e kishe. Kini një problem shumë të madhë që flisni vetë, dëgjoni vetë. Tani, ato i kam thënë unë. Dhe mërzitjen time, nuk e di nga e ke parë, nga e ke largë, zakonisht jam njeri shumë entuziast, optimist, dhe gjithmonë kam besim tek fitoria. Po, që jesh i sigur. Dhe ne kështu jemi parti e hapur, dhe i bëjmë kritikat, unë e di që isha live në media, dhe absolutisht nuk kam qenë njeri që fshihem pas gishtit asnjëherë dhe i them gjitha gjërat ashtu si që janë. Absolutisht, po. Takimi në fjerë ishte një takim brillant i strukturave kryesore të degës fjerit, absolutisht kishte një ngarkesë e në deg të tjera dhe kënë shpërndar, se ishte fjala që të vinin më shumë nga ajo që quhet qëndër, por gjithsesi unë kisha ata që i quaj vërtet më të mirë të PD-ja, Flamur Nokën, Luciano Boçin dhe Ervin Salianin. Dhe ishte bold për degën e firit që t'ishin aty. Doja që t'ishte dhe Gazbardhi unë për shumë. Absolutisht, a thënë dhe Gazi, po Gazi kishte një pun tjetër që t'i këtë atje. Doja që t'ishte dhe Gjek Markaj. Vete do ku do. Po, absolutisht, jo, vete do ku do, vete, por ishte nga rkesa se janë darë në dy grupe. Këshu që nuk e di sa qef ke që të gjesh hapsirat të tila për t'i interpretuar në media si për të bërë diversion. Në pe mua të mërzitur, dhe më dojë të mërzitur. Unë isha tërqef ma djena takim. Po, jo, a bërë një kritikë kërë veqës. Dhe lutëm regjia dhe reagimin e bashkës për të veqështje. Në uol. Po, gjithmonë bërë kritika unë për veqështje. Në këto minutat fundit. Ti kujdese monitorojsh. Zoti Bashit, lutëm, ka për këtë ngjarje të sotme, për dokumentin e sot në kërkesën e zotit Bardhi, ka reaguar edhe kryetari Partisë Demokratike, zoti Basha. Ja, ata jepër me vullë dhe me KQZ. Baj vullën ai. Ja ta citojmë. Kemi pat një ferrofeta unë cakran kur Plak Fshati, ai e mori vullën në xhep dhe iku, tha, jam u kryetari, tha. Po në fakt Fshati u mlodh dhe zgjodhi kur e plak një tjetër aty. Ai mbajti vullën dhe iku. Një mashtrues, një gënjeshtar. Tani që nuk i qendrojmë, ju jeni dhe ja. Ai vetëm faktin. Jo, ai keni lexuar liderin politik. Ai keni lexuar institucionalin kryetarin të tij. Ai keni lexuar. Ai keni lexuar amnistinë. Po, penale. Po. Ja, pra, nuk ka asnjë, ishte e qartë. Kushta? Që nuk, jo, asnjë i dënuar. Kushta, ta se mund. Po hapeni. Po ta hapeni. Edhe do ju kërkojnë djesë. Më fa, do ju kërkojnë djesë. Është,
neni 258, 259, të gjithë që kanë lidhje me veprat penale që janë dënuar nga Spaku dhe GKO-ja, nuk përfitojnë nga amnistia penale. Oh, bravo. Ka që thjeshtë, të lutem shumë. Hape dokumentin dhe thotë kështu. Jo, jo, ka me duhet ka me stërlezuar. Hape dokumentin dhe thotë. E kemi komentuar me ministri. Ja, ja, ja. Hape dokumentin dhe thotë. Gazmet Barri thotë kështu. Përjashtohen. Një nga personat që është përgjegjës për shpallin non grata dhe për shkatrimin e Partisë Demokratike për interesa personale në ditët në vijim do t'i shikoshi edhe aferat por nuk jemi korruptive për dhe penale e më jo se po flasë për këtë zotrinun Zonja Kalaja, tani një gjithë që nuk e kanë kapur të tjerët unë e lexova, u konsultova dhe me po e lexova vetë njërë hape një pjesën e amnistisë dhe thuet Përjashtohen të gjithë, është e vërtet, pra ashtu siç tha Gazi, tha dhe Ulciu. Përjashtohen të gjithë, GKO-s dhe fillon. Neni dhe fillon. Pika B, C, Q. Po anë ku e keni futur? Mungon pika A atje, se ai detaj merre, xhire dokumentin dhe fillon nga pika B, e kupton? Dhe vazhdon. C, Q, se ne për këtë punë kemi një të tërë gazetarë dhe me këtë punë merre me investigime. Nuk është e vërtetë. Jo, ja merre, hapë vetë. Ne sa kohë të duash dhe verifikoj. Po Gënjeva u çova dhe sule vetë në për studio. Po nxirë në. Po Gënjeva nuk ule më në për studio, fillon nga pika B. Ai zotria një herë nuk është pjesë, nuk ka asnjë lloj partie demokratike, ai lexove deri në fund. Po, ja, ta lexojmë për publikun, po. Po, pra, ta lexojmë dhe diskutojmë me qetësi. Po, Zoti Basha, dhe dy orë Zoti Basha, si puna jon nuk e kishte kuptuar që ku do iki kush. Dhe ja, besoj është sqaruar sot. Ai thot që në Partinë Demokratike nuk do vinë këta. Ja, ja, thot, fakt, kjo është pyetja që kam, po. Ja, ai përjashton vetëm në Gradë. A lexojmë për publikun fakt, se nga larg nuk ta e di se do. Si Zoti Bardhi thoshte do vinë ke grupi, nuk do shkojë ke grupi Bashës, po do shkojë ke grupi që drejton Zoti Bardhi. Po. Pazari mes dyshes Rama Berisha, po zbardhet çdo ditë dhe më shumë. Janë të qartë në aleancën e tyre kundër SPAK, lirimin e të dënuarve për korrupsion, ja, pra. Ruajtjen e marrëveshjes famkeqe të vitit 2008. Si pjesë e këtij pazari, Rama kërkon të kthejë në PD aleatin e tij Berisha. Kjo është rruga e vetme mbijetesës së klasës së vjetër politike nëpërmjet pazarit për të shtrënguar radhët e të korruptuarve. Vendimi i Partisë Demokratike të Shqipërisë është i qartë dhe i prerë. Asnjë ortakëri e lidhur nga krimi dhe korrupsioni nuk mund të shbëja të. Asnjë person i përcaktuar non grata nuk do të jetë pjesë e PD-s. PD mbështet pa kushte SPAK dhe vënien përpara ligjit të gjitha tyre që kanë abuzuar me paratë shqiptarëve. Lista të hapura, votim për diasporën, barazi vote dhe votim me numërim elektronik. Atë Berisha rikthehet tek Basha, zoti Basha nuk e pranon. Po, po se po të merremi me pyetjen tuaj. Kur pranon zoti Basha? Non grata. Jo, kur t'ja ishin non grata e pranon. Sa shkancën ta mbyllim pak edhe me humor. Kur t'ja ishin Pas vendimit të firmosur nga Zoti Bardhi, nuk rikthehen tek grupi që përfaqëson Zoti Basha, por rikthehen tek grupi zyrtarisht tashmë. Tek regjistrohen zyrtarisht tek grupi që drejton Zoti Bardhi. Do ky është ndryshimi. Dhe marrveshje famkeqe të vitit 2008, ai kujtohet tani ta anatemoj në 2023-shin dhe 2024-n, ndërkohë që deri në 2021-shin nuk i ka bërë përshtypje as i marrveshje famkeqe. Për atë marrveshje famkeqe. Ajo duhet apo duhet? Jo, nuk, jo. Shërbësi ka 2023-shin dhe 2028-shin. Pyetja që kam për zotin. Që duhet ndryshuar jam shumë dakord me këtë bisedë. Po flasim për jam shumë dakord në atë pjesë. Ka pasur kompleksi se sa Mos e thua shfare si nuk e thon ata. Jo, jo, u i kanë lisa ta, se si zonë vërë. Aji e thot vetëm për interesat e veta. Aji shikon se sa është pasuruar gjatë gjithë kohës të qënit në opozit, në opozit kemi qënë dhe ne të dy, as nuk kemi pasuruar, kemi jetuar si të gjithë njerëzit e tjerë, madje jemi dhe persekutuar, shu që shumë shpejt, aji do shkoj në SPAK, do përgjigjet, për gjitha të pasurimin e vetë, për pasurimin e kunatit vet dhe të bashortes vet, prandaj, dhe pastaj... Prandaj është i vetëmi që e përkrapa kushe spaku nga ise, ka frikë. Atere, sepse pa, ai do shkoj... Ai do shkoj, e di për çfarë do shkoj në SPAK. Nga unë ti thua. Më fal se unë po e bëj publike para kohë. Ai do shkoj në SPAK dhe për gjobat që i ka vënë biznesit dhe vazhdon ti bëj të lutem. Po do ti merrni vesh shumë shpejt dhe e di kush është problemi. Unë atë dite, po, do kërkoj që Zoti Basha të dali, thot unë e mbështes pa kushte SPAK. Po tjetër, do t'ja kërkoj okay, se ata ditë. Okej, vetë fundit dhe e kalojmë nga një koment shumë të shkurtër. Nuk jep SPAK-un dhe do ta çosh në SPAK.
Jo, jo, unë njoh institucionin, jo, jo, unë nuk jam kundra spakut, e keni gabim. Unë që kanë quar 27 kallëzime në spak e njoh spakut. Kryetari im flet edhe politikisht, kështu që me atë të pabesi dhe të kundraligjshme që i kanë bërë kryetarit, ka të drejtë të shprehet. E qartë, lutem, zoti Baçi, për ta përmbyllur, a do të lejoj Lulzim Basha dhe Enkelejt Alibeaj revokimin e këtyre masave dhe rikthimin e tyre në Partinë Demokratike, në grupin parlamentar të Partisë Demokratike? Mua sinqerisht më vjen keq se jemi kolegë, kemi qenë kolegë, kemi bashkëpunuar, më vjen keq për nivelin ku ulen, si zoti Basha dhe zoti Alibeaj, duke anatemuar kolegët e tyre deputet, kur ne absolutisht asnjëherë si kemi anatemuar në këtë formë, por themi që Partia Demokratike është aty ku është, grupi parlamentar aty ku është. Vetëm për nongratën. Kthehen në qesharak, me mënyrën se si funksionojnë, kërkojnë të tërheqin vëmendjen dhe mendojnë që mendimin e ndërkombëtarëve do të jenë në thojzat të ndërkombëtarëve, do të jenë ata që drejtojnë Partinë Demokratike, duke mbajtur vulën dhe me shpresën që gjykata të kthejë vulën dhe ata të qëndrojnë atje për hatër të vulës të kenë dhe 5 njerëz përfaqësues. Janë të mbaruar në këtë drejtim, u lus dhe i ftoj që ta kuptojnë shpejt, të vinë atje te demokratët, të bashkohen me demokratët, kokulur duke kërkuar ndjes dhe t'i ndihmojnë demokratët të mos i ndihmojnë opozitën. Këtë kokulur. Po kokulur. Ne po të vjen zonja Kalaj nuk ka më sekonda. Do t'a lejoj Lulzim Basha rikthimin, revokimin e masave? Nuk ka qa t'lejoj se s'ka asgjë në dorë. Okay. Nuk mund të marrë i vendim një njerëz që s'ka asgjë në dorë. Okay. Poli? Ne po dhe ne jo, vetë. Më i qartë, po më i fjali, më i qartë. Non grata kur. Ja. Pas zënë emër në gojë, se mund të dalin të tjerë, mund të ketë të tjerë nga Britania që si dim. Non grata, do thënë, shko, zoti Basha është koherent këto 3 vite, dhe vazhdo në të qëndroj. Pak, si që thonë këta, i mbaruar, i nuk e ditë qëfar, është dhe i qëndron asaj që ka 3 vjetë. Të tjerët kanë lëvizur dhe në dienin time, është në koherens të plot me qëndrimin e partis pro aleatëve strategjik. Pra, vje kuqe, non grata. Pros pak, pa, kushte, ndryshimi 2008-ës që e do 90% i popullit shqiptar, 70-70% do spakun. Ka që thjesht është e gjithë historia. Këto pasaj të tjera, të bashkë veden me gajret... Qa është kjo historima pros pak, pëpse po që janë ti spak, kujti e ashtu... Qa është kjo historima të kjo? Protresit, si qërë? Jam pros paku të më, po e a që kundur, qa pasaj? Pëse është protresismu, si po që ku, a i që është kundur... Po e dhe rama, dhe i dikë që tonë, se... Po të rama, se e që nga një të shpejë në kundur paku. Jo, jo, se, gjë, dhe gjojnë se... Mentor, si ta e jo velia, e po mos ishim nëndra. Ore, mentor, unë i pros paku, zotri. Po mos ishim nëndra, po ja që kundur më lakë. Ore, një kujti plasis paku që si e ti progor, burë. Kujti plasis patin spak që Basha nuk është pros pakut. Apo, pëse t'i kujton se spaku s'po e zë gjumi së është Berisha ku ndë spakut? Ore, për dërshku shmërin. Ore, unë për... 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 Si t'i fërë e jam e tiranë, një me për gëzani. Ore, unë për... Ore, unë për dërshku shmërin, apo e mësit fort politike. O, zotri. Ka që të jetë... Do taftoj zotin Hoxha atë dite kur do të bëj publike ato prova që ju thash. E dhe bashkë të katër mbidhemi këtu dhe do të shikoj. Do të shikoj pas ka. Ama dhe gjo, qoje deri në fund. Se mos e bërë si pushtimi. E kam dhënë, jo, jo. Se mos e bërë si pushtimi ato sarë sa të kamë që se bërë. Jo, jo, e kam. Unë kam dhënë prova që i qoj gjëra. Në ndohë që sonde në frontline, shimit martë në 18.30. Në atë në mirë.